Hello, Gemma. What's up? Animir. Skompushuhesh. What shot is skompushuhesh, mashallah. Oh. Cuckoo. Hey! I'm dead here, bro. Çfarë kompiri, ej! Pa kupiri! Që ku jë mbet? Qa të vishë një sekundë, du të minoll shpejt streamin e me lezë. Një sekundë, më falni, ju dua. Shala dhe në mështu në kush. Ju dua qa të vishë. Hajde për kapëm dikush, kapëm qëmë spital. Qëmë mërë dikush spital? Ua që më dikur në spital, po është zotë kapëm bre burë, mësë bëmër qyrë, më shtu më pove, së më qove në spital. Ka o pasku më harru, që të pasku më gjenjë një gjyshtu. Kush më thej? Shma thej më kështu? Kush ma thej? Wow! Kush ma thej e, kush ma thej? Of, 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 of! Qysh është kualiteti që ati? Ka të zemni? Keqa? Tashti? Ej, alo. Për shëndet e laçko? Loj, loj, lëllah! Të të gjelaj zonë vëp. A, petë për një shumë? Ka i? Balo që që të shvija ja me këtë me një shok, dunzen. Kem të provu pakerët. A kem me bë punën për me fol me migjën e qau konë? Nora në onë të në di që është, sot është do të fundit, për ndryshë në mos pra nëjta kem. Okri, okri pra, okri, okri. Une, nora në onë të kisë matë, kom e pri gjithë shqy që mu kënë këta. Qa ta deshta me ditë, Okri, okri, ishë më stani. Hajde se nga bjen mu po, kisë matë, hajde pe bërë. Hajde pe bërë, hajde pe bërë, hajde. Kujelok! Hajde. Qa bone? Kujibas. Qa po hi po aktivizohen aty se kom harru? O, si jam heq aty. Po është këshon. Qa kone e tri? Qa bone ti? Allah që e kur që heq dole pak qytet. A u lodhe. Heq që isha Allah e kem të tjashave, shkojmë të mojmë qatë kjerë që e kem për... Kesh e pyta unë sa... Ani? Ka orë tha kjerë tha veqin e të pëjt një anin tha më orë me anu tabelet. Hajde po këshujim, hajde shkojmë, apë shkojmë? Live jem lak, live në YouTube jem lak. Lalalala. Se pa oj të dujda? Po. Okej. Qa bone ti, a ta ka prish nëj kush, a ko nëj tre, a po të silet nëj kush vërdolla? Mos vre, s'ka kush në silet neve. A ko polica? Polica dush. Pan dit e ka pas. Jo bre! Po vëlla. Edo shë sa shko polic për thua? Ti. Qy e rrëtë rrëtë. Haj. Ko, ko. Haj, mashallah. Mërë në gjësë, jene animin, mërë në gjësë. Mërë në gjësë. Hajde lëk. Lëk i marë në mori kërështu. O, që dhe lëk.
Live do këtë këtë, ja? Po, la kemi live. Qëta është sajnë aty, bëse... Ta live në su. Që një dhe të live. E, ama kryve atë punën? Jo, valoj, lak. Lak, e diskutuj. E diskutuj. Ej, lak, a... Unë të apa po. Pas ka në zonë, u shfarë më të desi. Ka për dënë, po. Kene vëjë për në e kjarë. Po, po, a kem në vëjë për kjarë, shtashti? Me shta kryve me të herë. A i do që dëmë vëjë? Kushe lama që është gjene. Si a vjen bërë dishka sa lambu e asë për ty, asë për... Gjipin ta pa pare. Lambu e asë për ta. Për kon? Qenë të full, e pjanë një zonë. Për... A, po marru, po marru. Ajde vjesim që ato... Kajfive, dobrosive, padrose. Pishku ti mater, bezi ta bo! Pishku ti mater. Qërë brabunësën e borda, i të po, gjipin, Mercedes. Qati. Zvendi majko be. Që këtë ka bish. Mirdita. O, përshëndetje. Përshëndetje. A e mirë? Mirë, falem njesu, e një mirë. Mirë, mirë. Përbërë e shpërinë. Ditere, pore tre, jam të nje, jam të... Qo bo më rëvlazën, qo e në këta zona, o është kusht me radion me veti, ako radionin bëtha? O, nuk piti. Ardi, se bo është nërvozme. O, jo, jo, nuk jam nërvozën e po... Kom si edhe njëherë që atë të njëftim më dhe. A në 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 e, nona i keqi. E kom punën për atje une se, ja, për mullet të shon kytejnë ca ba. E, ik mërë mësu ja fërë dhe i herë, se ta heka kërë. Ha, i keqi është. Ohahahaha. 40 kjuja. La 40 kjuja, ola, shumë ka. A ka na i treti në kratemin djatim? Po, a ka mundë si, dhe që pak, me shku atje në komun me hi në pritja atje ku shkan. Ne të tja? Po po, nalt atje më prit t'je shkoni. Ky po bëj se ky me flok borda pe kupton. Okej, okej, hajt, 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 hajt. Hajt. Hajde lek. Pa drë. Veç pak si më zon, veç pak rush. Mashallah të ke vesh shumë bukur. Pa drë. O pa drë. Hajde. Kaçi vet dobro si. Oj, kvalena. Halo. Mos sa kanë thot me hi atë. Ku? Pedente, radioni. Po që aty je, po më nëna tje kejt anë i kejta? Kejt, kejt, kejt anë i kejt. Prit? Në Discord mësë kam thët me imre, jo për s'ka kërgjama. S'ka kërgjama këtu. Shka po të qatorë me vetit i zotni. Shketa. Anë zeri kushal tia? Shketa po. O nuk vro. Banja dhurat, banja dhurat. Dhurat, dhurat, hajtë dhurat për vit 3. Hajtë dhurat për vit 3. Tezi diku ishtu jakom. Edhe do të shpirtuar në aplikimin të tamë. Për DC për s'ka sen. Shumë e shpejta, së mund dhe më ndodhë. Ani ikë, pro, hes. Gjero. U që fare zoni jush e kë. U s'ka shkru kur gjo. Dhe në mërë që atë dëndi. Se valoj nuk dërej mo, po t'ka zë i drejt. S'ki fare. Ja, së dërej mo. Nuk dërej, nuk dërej. E dërej kërti. Më ka kop. Cingli funglat. Kuku, shi 200 lajka. Ata këleshe ta mbo. Une për jube jem ka hisi jem ljot, pa asha lojnë. A ju nuk përbarras një buje qa? A nuk përbarras një ja? A fali bidesh. A ti që nuk përbarras mu, fali bidesh, a? Ju hiv t'luci. A dhe bës, betë syzat i paske. Qa bone? Paske i farë lukut bukur. Në nëshkrima? E që aton që më ne hek, se t'i bës lejo. A po që heka. Ma i kerë e olë me bjena, i sa me? E, po e marë me bje i kerë. Aha, për që, a ke full medje? Po të presim tashtë, më t'u allo e s'për. Kry, hajtë. Lërë bre burë bre. Ha, padre, ma hejnë atë ja. Hajde, me s'ka kur gjonë. A e në zonë? Po, vavaj fërtë. Cili e ti? A e që blejtëm sultanin. Që e blive sultanin? Ti që e blive sultanin. Aaa. Qa që ka ti? Po zvesh pak se jem pak në zonë, seriosisht jem arë me blej i kerë. E jem të pritë që një 3-4 ditë. Pa në, në blej e blej ti. Të bëfore. Ta qëfar pare thafshin krat, s'ka pare po me bërgj. Me qipsa për blim. Na, po, po. A do qipsa, unë të shes qipsa.
A do me blej 200.000 qatë voglë. Ka me blej 200.000. Qatë pashë që kanë gjeta. Pini e në thëmija e një. Halës më ka këtu i sen më këni i bre, falë bre. Shofim dorë të. Shket, shket. Bas, lena vish pak të qetë se jem të menu keme për i kjerë. A mu vetë mu në kam këtë qytetë. Ik pres e se ki veste po vazhdo. A ik sigur lo. Ik. Edhe ti më shjo zonshëm. Ik mëre. Se ti ke qytet janë të të njëjë, mos e ti thiri rus të hajnë kej. Ik. O ti... O ti ka cimart. Apo ik a drjepem. Ti ti qelush. Pjek flau të pitutës. O zot mija, mund është me në largu që ta vërë? O ti tha që pjek flau të pitutës. A ti lëkë të afrona pak se tje? Që përën e ti? Pëlloj që, a po të përqen kjo e të urat majtë? Mi kejtë kejtë në mirë e të në mëndaj se kejtë. Kjo për loks, nuk ka për shpejtësi. Mi kejtë bërë shpejtë që ose. Po, për shpejtësi, më nëshë në morë kartë sport. Po kartë sport. Jo e di që kartë sport që ta. Kjo është për loks. Kjo është për mjaqit ato nalta të që është si ajo surf ku të banë edhe mund njësë për Kosovë. Në Kosovë ina. Po më nëshë të mirë ka në atë folium edhe për martë. Folium, folium. Shumë lukë kumë ta në kjeri. Për shumë dhejdi. Ja, da është të usitë shkëni. Po. Pa, për silën. Po, aloj, da të s'ki faj se edhe unë e... A du të më silën dhe shumë a? Te sot jenaj në mes, po mboj me thonë se po, edhe, sa edhe mu po më tha pak ma e tha në telefon të që ta shri. Po jo kësha to. Aje, gjithë shka në regullë, është vitë me jo për qelësi. Po dhe na vishë me pritë qësa? Po, ta shti dhe sot jenë. Së din pra përsesht? E më tha që ta shri. Që të fërë pes? Me pritë në që të mushtre. Po ba shtrenë, rëzit në se alloj. A, dhe një u shtrejtë e ka. Mua kam vjen keq, mua kam vjen keq beson, po edhe një që nuk i kam dorë fësa. Jo, ti mës gjen keq se në ta krym fill, po... Heke, heke, heke. Ti mës dvije keq se ti në një mund të pjesa tjetër. Bas, okay. Nikom. Okay. Edhe sa du të me po. Pritë se maru me o shpjet. Vëllo edhe në maru ma të i thonë, po s'kam qa me bu. Qëre, po shkoj, pindrej tjeshat. Kur të vinë është ta është orë, da? Haj, këpës si e, haj. Haj, du me këto, haj. A da të ti me ka përës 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 Hajde. Qa bëne, si? Vëllaj, si e ti? Red Bull jam. Ndo shta një femi më më moti, ma erë të. Aaaa, PUBG-ja! Bravo. Qa bëne ti? Vëllaj, ku që ti? Si të kam. Miro, po. E, i kam të Tommy Gunnë në shqitje, arme e rejt. Po t'jeni t'interesu me l'betë. Uff, prizat zotit, hek mu me t'ani koma sa si të cendë që të stakom. Qa e të folë, mërë? Pasha zotin i kem pun të pecë, kje me të silë. Jo, mërë. Vesh me kjerë t'ja dhe m2m, për mëse bëtë mëllë. Me kredit, jo, mërë ta, me kredit. Sa pishet të ta? Tre. Tre ka sa? 300, njo. 300, njo? Mëse rralë ti në vraje filë, mëse të një motë të fulë, hej. Hehehe, sa i ke? Ikërë, ikëti me atë pishtë në, nuk ka njëherë, këjtë vere ma e metë, nuk ka pare. Ajde, ma e bë Ma lëshën numër me airdrop të bëjnë zilet të kemë. Padrë, në kemë shenë punë e të migone, me kredit fëllën që fëllë. Me kredit? Po. Lëk, nuk i bjenë mi pa të pare moti. Po thua? Haj zët, po kjo është nuk bon këtina. Nuk bon këtina. Mirë. Në lëzma këta po e dhone. Thank you, bebe. Për ta shohë Elbete, dena i sen, da më rojo. Ej, a kjo shkri apo? Po. As nuk i... Bëma share, share bëma, e në feni. Shkon settinga. Bëne share kontakt. Dhe shman. Feni, settinga sa... Kejt e para fundi, kejt fund e 4 tap i fundit. Ha. Share... Bra. O aktivizum, në regullim.
Hajde, bashkë. Hajde, respect. Thank you. Hajde, ciao. Hajde, ciao. Ja, ti çel sa të stafja të jashtë u bësh atë. Ej, vish pak. Just një pa shaman ka vënë. Ju shtemi apo më përpara. Më angulë anë. Halo, ai nuk i ke. Nuk jem pare, o qati. Shete qeja, shesim që t'kerë, bro. A kishim blej gëleje, ma mija. Po... Bëja e foto, ti edhe qeta. I kom, mune, i kom 1 milion në qip, sa edhe 1 milion kështu i kom, a pëtin? Pa ato a janë përbëm. Pa ato në qip se ja jep, ju një thëmë se s'm ka bo di shka, ju mi kini jep, s'ko mujtë mi asi. Po... A ti që shesh puna qipseve? Ha? Sa pare në shtin njerëzit, qa që pare mund është me marë? Ska mati, së shtin kërkush më ish. Jo, pe di, pe di. Po kësho sende për bankin, a kena? Po, mujmë ati bankin, mujmë për, së pëngutim njerë, a pëdin. O vrave? O vrave, pa. Pak, pak. Pende i rrybin pak, se. Pak s'ko lidhje, bro, s'ko më shumë, se. Për të rëshket, an? Shët ka erë koma. S'ki e faj. Ishtë të ndrej shto tesha pak, se. Lak, pëse s'ka notification? Qysh më s'ka notification, lak? Valoj, normal dhët me tar, lak. Normal dhët me tar, lak. Ishtë të ndrej qati shto tesha se po më fojnë laskuc. Edhe në të vërtet, po dokna si laskuc. Oh! Sa e fort që kjo, ej! A për një son? Mu dokt... Ja, që kjo për më pëlqejka. Nuk e nërej ma shtan që ati. Së nërej ma shtan, u kry. Au, ja, së nërej ma, shtan, së nërej ma, ish. Fart të kam pëlqen. O, lak, shka për vesh, bë si balë personin? Lak, unë jë mafiosh, lak! Po leve lak si lullzim jashore e ke vesh. Kush është ai lak? Nikuler lak. Eke kat, eke unë të vesh është London style lak. Ve London style lak. Tu tog dresi me London style. Au si, au fi, e no, e la si ke më fa. Ek bre lak po është familin. Katastrofi të e vesh. London style. Katastrofi të e vesh lak. Ta vesh i tha London style. U, lak, e që shtuat dhe më të vesh lak, që sa fort lak, kështu, lak. Lak! Me delay e kam këtë, jo, shumë kullerski. Ka i e lak, shumë kullerski dhe vesh pasha së. Bo, lak, nuk di u në nërëshë, lak. Bo, kullerski. A shumë që kje, lak, që kjo? Lajë? Lak, li shumë ashe e skrinin. Bo, e, lak, nuk kom ku ashtu, lak. Nuk kom ku, valoj, lak. Nuk kom kohë se jam fërti në zonën lak. Apo në me shto me vesh lak, qërë? Me shme kohën në një dzezët, i shka. O, ngom lak. Jo lak, sa vesh i si zot një, jo lak, sa vesh. Naj duks vesh e tenal, naj duks vesh, hajt, ka janë, a me shto pantola lak. Heki. Heki lak. E që se... E që ket lak leje, qata nalt leje. Cilin? Qat dzezën me një katërsh. Ej, kuku, o, kuku. A të lo është t'ka po shlek? Që të duk shlek? Malo? Dhe shpak se delay lak. Qka është mu vesh drip? Drip unë e dvesh lak. Jo, be, jo. Duk s'me kaput që jo lak. Lak, që është mu vesh drip? Qka o drip i lak? Shpejt se im ka du me dojnë piktuj. Shama shërin shtë t'a vesh. Po hajtë s'pjego ma kështu kalëzëm. Qka o drip i? O lak, shme ta s'pjegu be. Qati, qka është drip i? Kur vesh është mirë, adin. A kur vesh është mirë, ti dhe drip? Po, ja, që vesh është adi... Ede lak, ta kom shumë shiskini, kalëzëm. Ede lak, shko nej majic zgell ma dzez lak. Majic dzez? Dzez lak, t'lutë në, heke ke duks... Qëto? Ke duks lak se prano. Qaj lak? Nej majic dzez lak, që ta, zi? Shko është ti ato setrat, ato jakën e ta shkajnë ato? Pa që tu keshën... A, pedi që apolik ti. Qëto majic? Pedi. Qëto pantole gucci heki lak? Lak s'paska qëto që ka lypti majic?
Ja, që e mire ki ma icën, o lak. Po lak s'ki ta shi torset për mi s'ki, ja pëtin. Ki ma reqyr s'ki? O jo, bre lak, se që, kjo torset është ma ica, lak! E për le, gjeni ma ica ti. Hajt fal që apëtën për mi, kalëzëm. Po dën asi, asi trosh që ka dëna? Ja, veç pak, qa, qa të por, qa. Hajt. Që e ma ica? Pa i ca të selak, vele. Fol, fol, ja, kalëzën që anë dhe është. Qonal, qonal, qonal. Nal, nal, nal. Qon, apet, nal. Qonal. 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 Nal. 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 Stop! Thak, thak. Cilin? Edhe pak të posht. E mirë, ndroj në gjyren, soj. Sto me vesh, laka? Ndroj në gjyren. Spon, lak. Ja, be, ja, ja, fat, fat. Qa të posht, qa. Që si e ka lypa? Si? E shpak, lak. Dhe më shti me hinë YouTube me gjithë një qasit dripja, drilleja, që më thatë. Qa, qa të posh, qa, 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 edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Këti s'pëdesh e vla qka drilli, dripli. Drilli, ja? S'pëdesh e lak t'i qenë këtu sene. Po lak s'ka me këtu bekit. Lak, dy lidi si paski me drill këti. O qa mare të, qe, le, qe, a i ndronë gjyra të saj. Kthe, kthe, kthe qat me të bane, qat me të ma interesant. Qysh, qysh? E, qiket leje, qiket leje. Qeta, hajde. Gjeshen a i ma i s'ti dzez, lak, t'lutna. Ma i dzez? O. Hajde. Qe ma i të dzez? Qe? Bane dzez. Qe, mi është qështu. Shkosh ti të pantollet, lak, hekmi qëto se latë shki. Qo të punë të pantollet e shumë të shkosh të lak. Hajde. Shko, shko dhe po, shko. Shko të staj janë shumë, lak. Hajde. Që të po, shko. A kamar e këtu vla pantolla tajri. Hadë lak. Do të shkoj s'ta bejan shumë, o lak. Qo ke i të nalt? Ku janë be ato be ropt, ha? Qo të poshti ka dalë? Sia? Ja, ja, të shkoj s'ta janë lak, të shkoj s'ta. Qyrë zhëbër shkoj s'ta s'po kuptaj? Qkyma? Qkepta, qkepta, po. O është një Allah e ka më nënë në me vesh pantolla qkyma. Qo, e pro qo të nalt? Qo ma se të nalt? Ta e kolera qka puna jote, qto të bjesh? Jo, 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 qo të nalt, lak, qo. Qo të nalë, qo dhe pak, edhe pak i pash do të mira për ti, pash për stilin të nalë, qo. E, ktheu të posht, ktheu dhe pak, ndrojnë gjyrën. Qo të lejla? Bomba lak, ej! I lak! A të më të kazu t'i qka? Më të se prek lak, më bo, ves edhe një herë, me t'ni që e ka tënë me m'ardhë, me m'vesh, me dripa. Pat ardhë komanov, tja budala, qëfar dripi ki syzat për mje kërë cërtanin këtu, qati qo këfar dripi. Njëra. Ek ma dhif shan drip dhif shan. Vesh ndrajan gjyren që saj, setrës. Drip tha. Qështu ne. Ma, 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 Pasha, një Allah! Shoma stela kjo, o lak. Veç pantollat i ki pak balske se kështua. Lak, qka o kjo drip, lak. O zët qa kom vesh. Nuk pëlluj me po vetën. Aje budal, ljaka. Lejeve, lak. Ek, mo t'alivsha, dripin t'alivsha, i kanena. E proveshu si polis. Drip, tha. Qire shko dripi, ta shtë ka dzeni ti shko dripi. Trenjer ka vesh, më stilin ton. Ik, dhif, shan drip, dhif, shan, qe shko dripi lak. Qo të nalt, e, qështu. Qe dripi lak. Dzez ban e lak, dzez ban e lak, mës, qe qështu. Qështu lak. E të përhept, e, qështu lak, qështu lak. Shko lak dripi, që mi bëth lak, si me papo. Qe të syz e lak në dromi, dromi që të syz e lak amonit. Ja, lak syz, aaa, qështu lak. Qështu lak, qështu.
kuqe, a ka të kuqe lak. Jo, folja, kësa është t'i qesë dzeza. Qej, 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 klau, klau, klau. Qështu le, qështu le lak. Qështu? Ja, ja, a t'ka me t'kuqe, s'ka t'kuqe. Qo, qo, qala, qala. Ik lak si mjesht. Aj lak, unë t'kisha vesh se Superman. Lak edhe flok, po shkoj për ndryshej se... Jo, me le lak. Le e zës dobe. Po është zotën e m'fall brut që t'lash me prit. Po është zotën. Po kesh t'u uvesh me një farë drilli. Vez mene. Uvesh asi drilla tu, apo t'pëlqen drilli? E bo gëngë të asha. Ijii, bo zdia, s'ka e mbom, tha kjo shko vesh, po si një farë drilli. Penca t'o kam thonë mindru, po hajtë se penca t'shashti. Kur gjerë roni, ajdin me ndesh mirë qoti. Po është zotën, e e nërmal që e ki bleshit kërbre? Shem nërmal në vëllaj së vita. Desh, lakë jo përmë. Je kam munën, qëta shku me t'jabë do pare me bleni tjetër. A mu i me shqit në e që shqit kërbë? Po, shqit dhe. Nxerë, njëftimi. Pa dam të shaj ze bruda, vas e zdas. E që shpe nxerim brek ta në letë njëftimin, a do më kalëzu? Letë njëftimin? Uhum. A skitja? Jo. Në le kjerë. A din me nxerë? Pa jatë një. Qysh? Pa Dhe të njeftim, po. Po, nalë. Që është dhe të njeftim? Soni bleva 2 a 3 a tjetë. E ku blehen dhe të njeftimat? I blehen atje të hoteli. Falj, o shkaq. Duhet edhe kjo. Ha. Ta është bane ju zë këta ti. Që e bas? Padro Husaj. Që e bas? 89-94. Kriminal jenë anë e motër. A ki kësho? Patent, a ki ledhe timi? What the fuck they know about black people? Fani di e ma vish pak. Fani bre se po ta një probleme motrën. Qe, po shkej me mor kirin qati, a shku me? Erda. Të bëj pazar dhe për këtim të blej. Brud, na erdh kirri e, shola na pëlqena. Nuk e kthej mo, se po kthej. Ajde lak i shala na pëlqen. Nuk e kthej mo kjerin, pjo kalzej drejt. Se kthej mo kjerin, edhe nëse është i keq se kthej mo. Se po kthej. Oj mirë do të më vonë, s'ka qare. Ku është ke mo këty kë njeri? S'ka qare lak. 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 Aj, zotin arruj, kam shqetësën që kjo motër. Kjo dion e vla me ti... Koko! Kjo di vla une... Pua, pua! Me ti nëresh aplikacionet ty të shko bli online. Ja, bulis, ma hacken, alo. Ljok,
Inshallah na pëlqen kjerë dhe njerë që tash nuk e ndryshojmë o sistemin. Qatë kjerë ku me murë, farë, keqë, farë, keqë. Ani burë inshallah se kanë mundësi këta dhe pak një një nëjtë. Kanë, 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 po, po, op! O, je kundra vajt, jo qërë. Filipe Bruna. Në janë dhe kodë. Ili jua pak flokë të dhënë në qefë. A unë rejtë që do t'i paka? Uuu, shqitë kënë himë është një perë mërë të që ato ka të bëhë të mërë. Të shqitë dronë. Migja, migja është arë, garat migja. Migja, migja. Ledio ku ive? Okej, okej, nuk... Nuk dojë nga me blej, po nuk dojë nga me blej. Nuk dojë nga me blej dru. Arë po dru. Jo, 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 po përshëndetje. Përshëndetje po se... Moske ka, moske. Hajde këtu. Po kom qëtë mi bo flokë qështu. A, që kjo pëm veja? Po. Aaaa, ta pop shahin! Lak, shome fort! Shome fort, lak! Apo veç përshqyrë të jashtit pak? Eshtë limited edition, Black Full EZ. Do më thonë se ka kërkurësësia? Ja, ja, eshtë i fort. Do më thonë ketë sanat funksionale i ki. E fort pa shani, Allah e fort të koka, ej! Ta mon për 4 veta! Qelma njerë ki pekin, lëk, më spritosh? Edha uben? Pljok për e paske. Kjeri koha kik o kok. Kaka bru qa paske dit mi bo këti. Këti kjeri. A qenë më pak i pekin? Bash si stili puni shërit lak. Bru gjithë shkapi për nej ka kjeri te. Ky regulohet edhe ma shumë. Qysh regulohet? A muj me qu te aja? Te meqa? Po veç pak. Kjo është të gengu qëtë. Qëre edhe dritat i ki, dhe më thonë kur qëllët të gëpiki, ato dritat tjera ju këthejen apëshe, këtë është funksional. Mrekullia. Mrekullia kam do këtë e. Këto televizorat dhe pajki në shajtë dëndës, i ki funksional. Dhe më thonë kur të shymët vetura, qëre ju shymët edhe jo. Ishi shala mrena është i mirë. I kom grafikat e këshia unë, vishpe. Grafikat i kom mone, grafikat e kësi. Mone me shku me provu, është... Provova dhe më thonë, në këthesa është kërë maj fort i këtu në qytetë. What? Ti e djali maj mjerë këtu, ti e shqitë si maj mjerë. Qaj në esha. Falnderit, po... Shqyrë që të kene aty. Dhe që e këzofshi ju. A bën me amur një gjirovish me testu pak? Mone sh me vazhdu. A dhe faliminjes njerë, ka lukshit një ishë për pak. O, boss, po sa e blimë, bre? Brut, shumë i egrë ko ka lakë. Një që se mu dush, mora në malonë atë. Ka dalëshëm të ko. Shumë i ka dalëshëm. Shumë i ka dalëshëm. Shpeci, ja. Ja, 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 s'pas ka shpeci esh. Dhe që mu i me quta aj, me nërish. A lakë që s'na dush shpeci, ja. Këtë thesa kështë? Mi kina përkësi? E ta kema, bide. Uuu, që shto ka përkëthesa, ej! Ane, shpeci pak e nërë. Ljok, të ka në përkëthesa, shpeci pak e ashtojmë. Roni du të me testu, bre. Kua Roni? Nuk e kem, këne Roni. Po merre ashtu kështo, me që e ke bën plan. Ja, ja, shto du me mu, nuk e ndrej. Të ka dhe i mirë, valoj. E shkojme e lymë pak e në gjyme. Drita, qëja drita, tej. Shtepehen një hemë si banë më gjata. Sna duhe shpicia për malësia. Povi që e njive ljohu që tha. A i në këthe sa mirë. Ta se sna duhe shpicia. Po, po më duke të kej. Në unë e lak? Ti jo lak. Ama kur jetë të ndërën... Sa jetë që tashtë e kam e milje? 2-5 njëm. Mira, së keqë. Nuk o keqë valoj. Pak kur ti bon ata jo. A te provojme t'i vesi mëra mui me bufu? Ti unë kështu? Edhe me kuqit po nalka, fort po nalka. Nalët lak. Edhe bukur të ka. Kështi nalët. Praj lak, falim dhejt lak. Po po e ndreqim së është ti. E këzoshmi lak. Lak e këzot gengi që t'ker lak. Kjo është disë për mu shëtit në ta. Tjerë dhëtë vina petë.
Kjo është diçka shëtit. Ama po dashka me bo full tune. Po dashka me bo full tune e. Pa full tune s'po vaj ka ish. Pa full tune nuk po shkaj ka lepo. Jo, jo, shkojmë qëta shë bojmë, veç e blejmë, shkojmë e nëjse. Po, problemi është se s'ka mekanik. A po t'u ka? Mekanik do hije, hen i mekanik. Në është një. Ajo është qëta është një? A, është një, hen, direk, veç t'i shkojmë ati atje. Ajde. Sa më mjë jam... Ooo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 
ndryshimin. Ka ajo. Lak e mor me shitker. Sa pja ulin yeah. Ti. Ti na e gjona do të më na ul. Po po na ul, na ul. Po po më na ul pak she. Pa dosh të ndryshim. Ben ben pasin. O, ku këtë apo ti s'e pritën lut ka vënë ti. Ani hajde më shpejt lak bro. Ja e lak pe morim çto, s'ka lidhje çfarë lak. Se po pritej mu më merr me. Ej, kjo ai po. Është tuningin e tuaj na i bën më shpejt. Po po, çfarë fill tuning më na bos. Po doim edhe me thyni bank. Po du me çto bash. Po ka ora nuk kem pas më re. Tabela shikim. Tabelat me mujt, bos, nikom. Veç po du më ta cekni sa. Është kam pëlqen fort. Ato atje e ki pak më full edition është. Cili? E kupton. Ah, po. A është domethënë këta? Po po, më nëshme vërdu. A për marrë, ajde ta po fsharriten. Qërë full t'ju në lak. Ajde. Qërë shumë gjë. Amo, shi. Pas ka shtu drita mrena, bre. Hajde. Forti shpejt lak s'të kova la. Amo, asë i kje s'të kohi. Nga bom për gengë kësa dushkë. Bet është super. I kom grafika teksia bre, ma bre bre, pse shtu grafika bre dardi, pse oggi, pse? Shoba në ori shtesh. Laka e mojmë shto? A bre? Pe mojmë që t'kerë, mës te... A mo adin qësh? Pe ves këto? Po nëse nuk dija i ka dy kjerët që të jopë, din. Jo më lakë sa dush ju ikin policis me këtë kjerë lakë, qështë kishë shef ju ikë? Lakë nga mu më malonë se... Si u foli dhe nona minarim. Lakë sa dush nëllë? Sa duhet është jam? Kur t'ju në zërda? Po. Po këtë full t'ju nuk shkon ma shpejt, a është disa edin. Bise ka për ma shpejt. Po t'ju në kështë ka të dhe. Pe morim, nuk po merë në mo. Nuk po merë në mo. A? No friend, no problem. Po këqit ka lak, fort po këqit ka lak. E qysh në zerën që si kjerë të fadojmë në në qysh? Jo, të të kjerë më imi në zerën nga nga sine. Nja mu, edhe... Qati, aja bojmë për hajrë qati, vish, bëni thuni amin. Ajë se për benza, ka kush i vjate. Jo, i shpejt sësht, e di, i shpejt sësht qati, e pranoj. Amo, vesh du me vetë këto diqka, amin, qati, për hajrë nga kovë. Për hajrë qati. Egzo frënari ri, egzo frënari ri. Lëk. Të po është përshkaj ka 300. 305. Lëshkës. Lëk, zidhë në bote, të në shkaj. Po të zidhë, do në pitëm. Që të përsadisht nga mi thonë, zidhë më në bote. Po lëk, që të mërë do një? Ma më mërë përshomë. Oran, shumë bejt u li, po oran. Shumë i tulip, shumë ka me të prodhë. Qati nuk mujmë edhe shumë jau të prukë ty nëse... Bela, bela. Po që ata deshta me thonë. Qështë do kjerri? Au, shala, mashala. O, përshëndetje. Përshëndetje. Bës, i kom veç një dy lafe me ty nëse mundësuhet. Po, po, po. A vazhdojmë në atë atje? Tabelat, a mujmë ja bo betë rëmlejt edhe a mujmë e bo në gjyshtë zezë. Veç të dyjat. Po, po, po. Tabelat mundësuhet.
vjen njani një farë, është ministër i punëve të jashtë, ka pak edhe të branshme. Okej. Okay. Vjen atë TTT edhe ta bën aty, ta marrën me plotsh, ta qatë një plotsh të garazhda, edhe t'ishtin ato kjerët keqa i kite, se ka ndorë plot BMW-ja kësit njëjta për ty. Qëfarë që shpomenën, që sija? Po, se pomenoj që nuk e keni veç njëm, duke t'i keni përësit një 7-8 atë dësa i keni përësit. Po. Po, po. Mirë, o kur vjena i së din? Veç pak, se... Mirë, lak, mirë, se cili kjerë për mu i ka mundre që është ki shifti, lak. Umbre, lak. Tani du t'mja një se punu me... me po pare... Padro, kur i mjellet, kjo kështë shpejtu një. Jo, si ko mjellet, perike ko, mask. Jem tu e testu, a po dok në farfaceri. A po t'pëlqen? Shumë farfaceri, do kështë. Falem dhe. Eriota. Po. I ke varë rejnë, da. Mljak. Ha? Jaki sa to në bra? Mi ka drejnë. O po delve ka në herë. Më falë, zëtë një, a ki më blithi në herë? Po, i ka një ashtë atë të që janë të brinë. A ki më ble? Po. Qëfar ki më ble? Kam i Audi e... Këmet mërë Loki, a pa ta Loki në shtu? Këmet mërë kë? Qa është mërë atje? Ok, që është ta. E ku ki e ti bac? Shpërsej kryer. Au, ok. Hej. Ku shë kë, hej, bas. Jo, se shë gudzo me prej, nuk gudzo me prej. Ah, ok. Qu dhe pikjere, qu dhe pikjere. E qova ati një mesaj, moj e kitë kjerën ti, edhe e tani, po besi që i vjenë edhe që ishtë në atë oke. Të mekaniku s'hen, apo? Po, hen. A mu i me që ishtë ashtë fidhish pak një test një? Po, mënësh, që shkanë regullësh. Zemen, a me arme mas parti mi bo ato, a me prit ato? Jo, e presum ato, i bujnë ato kontrolat ketë, moni ju kjerën njëherë, e kini autorizimin atë nalë të lbreza, që mëni me mojtë edhe, vazhdojnë atje të mekaniki, mënimi pyra të shtesat. U kry zemre, franikat mjën dhe. Prek ma veç pak e respekt edhe për juve, që po ta preki. Edhe këty po ta preki pak. Këti pak ja, këti Anita. O, qati, po më ishim e që të mekaniki, mu bo sport që këtë kërë najsen, u bo kaka. Mësë më hini diku shtu. Ati ta shtu. Mekaniki në kena. Ate të mekaniki shpejt, vishtë ati... Unë e në është të i faturën e pagu këtë bolësi këtë. Ja, nuk kemë nevoj me besoj me pagu fakturë se kemi me morë kjerë vishtë testa, pëtën. Aha, okej. Këtë testa njërë. Jo, ja ka morë dohen, po thamë për ne. Shkaj të mekaniki, veshë në rejtë. Po? E hinë kredit. A ka në i sen tre? Vëllaj njerë halo, se jam pak detyr qëtë, që punët e? Qa jetë të bo? Jam detyr. Ah, okej, hajtë se njëm pra, kur t'ki ku? Hajde, avidazin, hajde. Qys. Ma këshpas. Qa mërë ka njëse më ndryshu zonin këti buja, ah, je? Arru, ju pisha ti, vëllaj, mu heqim njësë më bëllë. Ta kjo nërë me shqit trupa, sa ka bek mëri kokë? Rekë më shumë. A gjuj, o, qëraj me BMW, o, qëja pas këti BMW të mi. Falë minjes. Qëja, o, nalë, vishë në sekund, qëja është ti pasatin, apo të pëllqenë që këtë pasat? Qëja është ta? Kjo për thot Audi e kom, vishë mu si pasat për mdoke. Me Citroën është. Po, a Citroën, a përse? A, ka përën mekaniku? Së pëllqenë të ilën. Ue, mekanik! Ue, mekanik! Që le zastuji, në mekanik. Lërgë e pak golfi në bosë, se nështë atë një. Bete paska, ty beqita u ti. Bol, bete paska. E që kime qëto leon, që ka dhe në qëto? Në telefoni në hajde, se po përdi kushe. Alo. Shëndetje. Shëndetje. Në që se shkon atët e mekaniki edhe nuk përgjigje dhe askosh atër e ki edhe gengen lost i cili merat në kësi pun. Apo? Po. A me shku të gengen lost, apo? Po. Hajde respekte. Hajde.
Vala, vala, i qartë shkyvin teksti, fort o ka na gjinde ta. Dank e shirë mërë, filin dank, mëre! Sa tje, fa dhjo tese. A e ki pun kesh me ta? Fort pra hun që i kam. Se, që t'kam bo? Jo, s'ke t'an bojnë gjo, s'ke t'an bojnë gjo ato. O, t'na, shtume, shtume. Shtume. Ej, bëndheja, të koka, tim, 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 të koka bëndheja. Jo, këmër të koka bëndheja. Alla, kom dit me ngell. Jak, bëndheja, tim. Alla, më gjithon. Edhe losat po merë kanë me... me mekaniqarë. Po, bëjnë zajzën, të. E ku e kanë, e kanë ma shkrim, shkrim duke të kanë, a? Po, drejt. Po më duke se këto kanë dhej vesh me ta ly, me ta... Vesh se di... Hoppa... What? E pas kanë rrit më në shumimin, asha pas kanë do aty, vesh të këfa... Po da vish pak së? Vesh e rrit se ty, në asë në bujë. Ja, ja, but... Sam zon. Po, a, dhe mujtë pritëm që të shkru, hajtë ma qëko? Ha? Hajtë ma qëko? Hajtë, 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 vini që kanë, që primë këto dhe... Hajtë. Ato u që pas kanë qelë me këta këto. Shme sa farë. Këta në vërë shpanë këtë. Së me bojë vërë në me ti përke jara. Zonë e fort me lutë me qime të qëpaldova. Po kryva, sa kryva, mësta një falë dhe. Shkor të në kjerë nga rogë edhe në zero se më të tupë sanë. Qatë jam, i vo nimi... Ani ka vlogë e bas. Nimi like. Ha? Ha? Gjullë se këmë të më të fumë me shtonë të majtë, avljohë dhe bas. Dhe të më tjeta, që e kipumë. Të më tjeta, avljohë dhe bas. Kushish, kushish. Dojla, dojla më ka zonë që përmerë është me kjerë thash. Po mëre? A mund mi bëna i sen që të jo kom një BMW e kom blesh thash. Ajde, ma bënë që të e... Po. A... Ajde, bas. Zëtni. A është i ju e ti? Jemi, vëlla. A pat në i sen kipek, ja. O, mu ka glish. Ja, s'ka, s'ka sen kipek, ish pëstemi. A thua më nëjë për nëjë sen, bre. Fëllë në arti? Vesh në gjyre në ndaj. Ka thua vesh në gjyre në? Êshtë në në tjetë, vesh në ndërë në gjyre shpe që tina dhe vivë të jo. Hajt, okej. Më mujtë në majhë? Shukë, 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 Disa përna shuka pështë që tyshet. Pështë tyshet? Pështë që prej këtire unë, e thashtë që aqinësin. Ma bëzim, pështë që shë ka? Prej këtire unë shpejt, bam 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 bam. Që e prej ka pështë të mbodi shka? Që si këna qëtët me vete. Këna në qëtët këpil. Ku me kështë ditë këj pasilëca? A më kështë shumë i mirë, valoj. Shumë e fërë. Shumë e fërë. Shumë e fërë. Këtë lyhet e këtë bërë gjamat zi, del... Keks. Këtë bëmveve që në e kom zëtni. Ska kësi bëmve. Zëjës bëne. Zëjës kërë bëne. Kërë. Kërë. Po. Në kërë i bësë. Ose bëne të kajtë si të gëllë dyqit. A na kështë e pagujtë e të pagujtë. Bëne të kajtë si të gëllë dyqit. A na kështë e pagujtë të faturë. Që më asat Mercedes, a vesh e shat o të rrët, isha të lomin. Po për dukesh që ki pare burti, për dukesh. Ka pare me për zbletëne, i rrujnë. Paguna që të faturën e vla. Për raspia. So a ki beshë të kjerë, kallë dhe prover që sa të bëhë. 1.8. 1.8 të bëhë dikën 2-300.000 e bëhë mirë, kështë me i dishë. Pa thua? Po. E për shat lambën e gjedë bërë që ke. Po? I zeu. 2.2 e ka ble, 700.000 e bëhë me i dishë. A në fërtë mirë. Ta pas ka futë sa kraje. Haj mërë burë, s'po presim që ka boqët. Sto përdorime të orëve. Shtë mena të e lyja. Jo.
Ja, lak. Hajde. Çoni u thëve. Shumë vet, a? Mu ka hek e për të përët, jazi gjo mo. Zhurë me në ka pak sa. Su ka hek, mu ka shumë njëz dhe. A ju pjep në gaz dhe? Po, lak, a? Hajde, lokum, lakum. Hajde, lokum. E kjem test, hala nuk është. Hala nuk është jemi total. E kom test pedin kështu me qeveri. Shona vesh një gjyra sështë. Qele telefoni në hajde. E po të diku. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Thuj ati kur shkon atje Jonit është një me flok të bardha. Thuj që më ka që Edi edhe gjithçka e ki gratis. U kry zemër. U kry rush, u kry. Qështë të pitam? Hajde. Hajde, qau, qau. Oh, kaj për bajka. Bas, më ka që Edi këtu. Po. Më tha gjithçka është gratis. Ja, më thani se Edi në kemi shokët mirë. Ta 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 i bëhet. Faleminderes, faleminderes. Se u prabe full të nëngë, full të canë, për t'i bëjt që t'pëllë canë exof. U kry, a ka Branika e kështu se ane? O, lak shpa Braniku e paska! A, ta është lak. O, që t'ja me skirë, ta me krejt dhe që dritën për funi e kja në se bënë. A mi alion s'pëllë e lak? Ju, a? Vesh t'i gëllë gjasht me posë me bo full. A mi alion më s'pëllë e? Si a kësha alion s'pëllë e, na? Hajde? A i dënë që të fjellë në që ka vetë, a i dënë që të dëzizat. Dokumentën. Më të mërë që shtu. Leja shtu bës njerë. Uuu, shtu e leja i herë bre. Qo ma të zi, e spëllër tjetër a koha në i sen. Uuu, Allah veç to e patë, më së me të rajtë. A mund është mja hek? Po. Së dhja ma mirë me to, a pa to? Po Allah e ma mirë me to. Po thu ma mirë me to. Po Allah e së dhja tjetër a të ma mirë. Hek ja njerë spëllën, a shtu e ki bo vetë karbon, a? Po, a mja hek. Me bo njëherë krejt zi, vishë që test qashtu, krejt zi me bo. Me karbon ma mirë, po puna se është për gen, krejt, apëtën? Në që avnën spëllerin, në që avnën të karbonet, apëtën? A, okej, okej. Ma mirë, del. Edhe që të ekipë në momentin full të nëngë, gjama të zi, ekipë është alaj lama, atjene, s'po duken. Edhe krejt e ki bo kështu me skirta, me sene me krejt, e ki ullë e krejt. Skirta nuk pat, e u ku mull, e pat qëta për para dhe spëllerit, tjetë sa nuk pat, edhe që të karbonet. Branika s'pat di shka mrapa. Vesh për para, që ta s'ja kërnu. Okry, në regull. Në regull. Valla i rëzik shumë po ka delja! Për hajrë. Falim njëz, bës. E shala për mërni. Bës, i shala, falim njëz, bës. Hete... Për vetë për e, këmë tajpë në dërosh të. Mo? Në dërosh të ty, se... Ase arë për e rëtë poqë të, që një portokal, dhe për një fashni. Falim njëz, bës. Edhe një dyar mërë, anë të të krymë punë e sanë. O, falim njëz, respekte, respekte, falim dhe. Hajde, qau, qau. Hajde, të kimi. Ej, vetë Bravo. M'fal brut, po. S'ka lidhje, hajde. Ma ka harru. Ban me ta pagu, bos. Jo, be s'ka lidhje, hajde. Ja, vaj, ne, ka dal, qore. E komi kill protokolla, janë unë jem vesh për dashni. Jo, faleminderit. Qore, ky ma jepi mekaniki e respektet. Vofshin mirë. Qore, t'japi diçka, prit, t'japi diçka unë. Ati mekaniki t'ja kom dhonë unë ato protokolla. Ma, bre. Faleminderit. Po ta kokull se disha ba kokull. Kalofshit mirë. Ja Allah. Semi a ke? Se katër me me. Bruta mi aqit s'pëllë. Mor flok të kamare, flok! Ma fatë pas për dherë. Ku, ku, lak që nështu, ej. Lak, kom dhe i të më t'gjë. Tim, tim o ka doke, tim, ej. Amo, a mi alo që të fellë? Fellë në që ja ka nuk që të kem bava. Shi. Tabelat po thu, jo tabelat jo, fellët mi alo, s'fellëj me s'mja qita. Unë ja kësha qitë s'fellëj, ja kësha qitë s'fellëj se do këtë shumë spart kështo, vëdim. Jo, unë që kësha qitë atë s'fellër kërë njët. Se cilje ka më do këtë për veti me më më do këtë. Që e kina për veti ka jetë, dhe unë e t'kajnë të rebëjta. Me jetës, pëse më në kam e lëshuajnë sa të regustën, sa putu t'mja nëllë. Pëmojmë, pëmojmë, definitivisht nuk ka, nuk mundet me pas në i sen më të njërish. Babo është. A i t'i këndër përkëthaj sa lakë e senë? Lakë shki, shka e shëllë, lakë shëllë. Që është du shpullës me manëvruve të që?
Për një jukë pëllicis është krem, krej. Krej. Ja, burë marua. I gjardhejt në kjule. Sa ti? Sa të tjeka. Sa janë kju? Gjardhejt. Gjardhejt rejt a qatin kju, ej! Gjardhejt! Lax, si që e diskutojnë, Lax? Porrejnë, Lax, se ka porrejnë. E, qëfar të bilë, e shko, qëre? Po, që nëmi gjardhejti. Kis. Apo, ve? Shumë pëjnë e për këthej Samira. Jo, që mu në... What? Hinë, hinë në përkëtesa, hinë. O ti qa për lopre. Shë gjithë që zde këti. Asi e në radio? A lopër të ka kërsita. A po ta rrypin qati? Por zde... Më ka qitë për kjerët lakej. Ishala për më qënë spital pa deke dhe këtë. Ma mre po ta rrypin. Se më kishë bërë ting, ting. Pa më në unë e deka kës deki. O lak, kjo e ka mbroj lak, kjo e ka qitë dorë lak. Kjo lak më doke... Kjo e ka nëllë shpicin lak, kjo e kom. Kjo e ka qitë dorë, kjo e ka dorë, shumë po arë. Po thua? Po bërë që kisha. Dhe shka ka bërë lak. Që e klesa? U, krohi, shoki, marova. Marova pikoj. E mu e më cysh kjerën, e mo. Brut, përna e ka për shqit kjerë dhe të thirvin tekstin në telefon me hesha. Shpesh vesht në shej ty të vitamat të mamaj e kjerë. Hinë me të, hinë me të zvitat. Parku e që t'jema push në shtasë. Se mi e pështuva qati, se ku mujtë edhe ma keq. Kur shtarë? Po me spejler mundet me shku ma shpejt, edhe në menej që me spejler qati mundet me shku ma shpejt. Qa jam mërmenja qati? Më falni, a dojme vjen dhe i bon ka jo? Ta di, pish ta di. A mo me qëtë kërë? Me qëtë kërë, me qëtë kërë. Halek. Kjerë i t'i busësht overpowered një policis. Qësh i t'i busi policis, që anke? Një i policis, vëm. Jo, i kem bërlek. Ma s'kem në esa tjetë, se kem një i policis t'i shpune. A shkujem një fotokën të përsa? Shumë. U kur jetin kake, kom sëtë. Valla lajka du të me bo ma shumë, po më doket ka shumë shikus të ri që nuk janë hala a mi abo dardit like, a mës mi abo, a mi abo dardit subscribe, a mës mi abo, a bëdin. Janë hala dy qysh nuk janë hala 100% sakt. Po... Këtë të bo këpë zërë dhe qika, në? Po. Ta ka shumë një, unë jam një e rinë channel, apo ta bojë subscribe. Për me a? Po. Kushtomë në kjo, opa. Ua të nga tjeta. Po të nga tjeta, unë njëm qaj druvari, po më zënë ndrut për fundi, kështë të ishit ma herët. U mërë, po sa je mirë mërë burë, se të pas kanë zënë ndrut. Po dhe? Ko gjatë mëlaj e po atë? Pështova, pështova, pështova. Zotë i shëqyrë, shëqyrë pi zotë. E, falim dhe, falim dhe. Respekte. Loka, po do me provu pak bën vin. Hajde, hajde se provu, po, në mirë është. Okej. Shkova e nëjë, se pak. Laki, sa di në kju, vis Nëse të pestin kjo i e! Po më ka glitë, ato e ka më burë, po më ka glitë. Ani provo me një medal, ajtë. Jo, po një. Po rronit e... a ju ka mu shërëpjani pëllët e shka punë? Po mu shërëpjani pëllët e s'po ka ven. E me shkuve që në ti tut nama s'pe bëjmë mutë, apo denë ma një e pritë rronin. Po dhe po, jo, presim për të pëjtë, presim. Shkojmë t'i bunim pa isjet në njëherë, ata thirim t'i bunim e vjetë bankën edhe ato bashkë me neve. Polis. Sa? Vesh ta kisha bleni radio edhe do blumë. Ok, sa polis jenë?
Ka. Po ta shoh. Tu mje ku shkëpëti sa Allah. Ka tre për mi. Se po ti erdhi kush. Aje. Se po ti erdhi kush. Aje gasim për aksion, vetë tadi. Çka është? Çka është? Dalë veç pak se policia më dalë veç pak. Ok, hajde të fola. Terminis. Marroke o zëtni, Marroke! Marroke kjerin mërë burë. Qore? Hekret ka kap, hekret o zëtni. Marroke kjerin mërë bës. A i ki më shtina? Po... A të vim natë ti, a vjetit e neves, ta dim. Qere që gjonë, që s'pushe jetë sa nishë. Ma shkja cili është e gjonë, ma është përdi asë cili është gjonë. Mu ka prish dishka, mu ka prish dishka pas nuk është. Kuj e vishë i mromëti, apë shoku për prekit, po më bëni i mromëti. Ani, kështin e kërë që tu... U me shti kujtë zëtni. Ta shoftë të jyren. Qe bës? A ki mas pari leje për shto gjonë ma të zi. Po, mërë krejti kem bo. Pa ti i ki preqati. Ani, op me e pletin rëftimin edhe patent shoferin qëtu që... Shepës. Shtin e dorën qëtu. A i i ki marrë se alaj. Padro. Regula ka mundësi edhe... licensën, ozit. Po, s'kom licensë, po s'kom licensë. Ta dhash mërë une me vjeti e fati. Po është zotëna! Po, unë të ashtin e në gjep. Ashtin e në gjep atë, se e dita që së ki. Po, shuj se në kajtë nëna. Shuni që ati se në kajtë nëna. Hika mërë hika, që apëto me hikë ma shumë. Ljok. A i ki mërë vrisht ujt? E i ki mërë burë që qaj asë për polis nuk e. Si 500 kilë që të në ardhe të të gjame. Mi a fut plion me palu. Oh! What? What? Ko e që e dhe? Hey, what the fuck? Ku e diti për këtë e orto one, what the fuck? What? No! Kapo, kapo, të thua. Inshallah sot na një. Masë ke more. Masë ke. What? Sa ka ka në shpejt, vale. Po thua jo, valla se pas ka shpejtish. Ti me pas ka more. Ske mas naft more lëk more. Ani po rinon. A ki jo me vete kështu? Sen, a po kom. Dyllë speed armor i kom more. X, asi jo s'kam. As plom, as kur gjans ka me redi. Por, ason e kej cullak jem lëk. Ta shna vinë ma shumë. O, rën, ajde se nam qina na rën. Qështu ku qit është be... Ma ngup me bëve qati! Ta më kështë e pinolim, por me ne vëndë dhe ikë. Allah, e bilohi, që mu sa shpejt e pas ka kjerin. I, ka asin slipstream, brud. A pëtin? Aaaa... Ishtë taj kesë slipstreami qatë.
Ola, tim bëndeja, shumë e mirë. O, së nalë, ola, njëjt, në njëjt. Po, po, kremore të kaj me kjerë. So, hej, nuk u ka nalë qonis. Një me qëfa strip snipe. Po të të shpia ti bus, qëve që tje. Jo, më zdel një vlasnisë në okajt nona. Lja kjetë se jo ka du me në nëzonë që gjilak. Qela, ka du të gjionë me mjak. Sigurt. Kur gjujti? Polici. Polici gjujti, ja? Po. Ashtë zotena. Po, ola. Zdi brojnë. E ka për nejgore. Asha zotën, polici gjujti. What? Jo, jo, gjenë me donë. Mas 5 minuta shka drejt me në rrët, e me në gjujt. Po nesë. What? Ryan! The fuck? Lja ka jetë lezioni? Po. Ne përbira hinë patë po nërë shumë pjekë. Ne përmorin rronin. Po. Në për nërë për lek. Ku e lak të legioni? Lek, i nësë gjashtën. Na shpo në gomen e. E ki me 100%. A, lak a jetë më atë rol, lak a? Nëmaj. A, lak ty bëllë me arë, tash më ty se vjedhë i bankin. Po, që e lak të arë dhe mune. Jo, jo, s'ki nevoj më arthis, lak. Mune është mja fut lejt me herë, lak. Petëm, petëm, të vijem. Dikur kanë dhuma të vijem. Lëk, dhe shti, kim shti në lak edhe vjedhin bankën bashkë. E tiri t'i bun edhe... Ma mu vëzit ti, mu të lene këmë të vëzit. Veç më është mi ikë që ti, po. O, problem, po. Po, s'mujte, aha. Në është një problem. Hajtë më do fejsh nësu? Ja, vizë vrejtë ka vëzit, a vizë vrejtë që... Me... A ki pluma? Jo. As një? A ki ne plumë të janë? Jo, as një, zërë, zërë. A, qëjmë të gjengi? Së në lejohet me që atje. Se? Nuk vanë, e kena në rejtë. O, që se për nëllë, la, bërë, për pritë. A ki ne plumë të janë? Kam një dytë, një, se di as dhe sa i kam. Rëvënë. A, provojmë? Provojmë. A? Provojmë. Nuk ishtë akshu, së pëtë dhja sa i kom mërbut. Mere armen, pelion ki pek. A ta kam prish vumën, a? Po dhe? Që lëk mere armen? Cilin armen? Po kam armen, po s'kam pluma. Po këshu a ka pluma në tësës, po mëj me këshur! Nalje bërë, nalje bërë, ma mje pëj nalje. Jo. Aj shpejt o kona vjen, po s'di shka mas përthej këtë bu. A di që shikim ti, në kam, me vrap. Sko shansë me të. Du që ashtë të vërë. Ne ka s'për t'i gumen t'ash kërë. A dhe se në autoban mu i mikë. Ja bëj në s'klik, pëtin ti. Sho. E mërë armen? Këtë t'il ma mërë. Jo. Pse se ke e me lëk, për shka t'alash? Po ku ma lehë, padro. Nuk i pek mërë? A i kështi në gëskata. O, bre, du t'me exit slipstreamin, o vla, për shta kam dzanaj. Ta, ju... E shka mi bo, da shumë me tanë, mi gjujt për tua? E, nalë, kur t'nalë, mun ja bëj që, du t'nalë t'i kom. Ti ma... afatizën. S'pej mbyti, veç për them nga i du t'nalë. Ta ka përëm një rubja. O, lak, kom e... më ka shpër t'i guma, lak, nuk jes... Qele telefoni në hajde, e po të t'i kushe. Alo? Padro? Ku jemi? Padro, qa puna? Qa e bëtëm një këpëllit? Ku jeti? Valoj qe po ej, për një 2-3 minuta du të mërë të autosaloni, këna me shku një isho. Mijar. Hajde bre, se jam kriz, del ka autoboni! Uët të mijar, këna me shku një isho. Uët për një mijar, të shumë shumë mijar! Po si e ujet, ka del, ka del, se të kjo në mijar. Ej, kom nevoj për ndim, o, kom pir. Po qa me t'bo e shpirti jam, qa me t'bo. Qa me mbo? Po qa me t'bo, ta me t'nimu, qysh me t'nimu, qysh me t'ofru. Do me thonë se ka dëmë t'nimu. Po mëre, po qa me t'bo, qysh me t'nimu. Meri një kërë edhe hajde në autoban. Nisu pra autoban. Qka je? Ma shpejt, me bevejëm, nisu pra autoban. Sa jene? Dy veta.
Ty veta? A më tani kena me shku të migja dije. A një dhe të migja shkojmë që hajde njere. Adonis, dhe, Adonis. Prejt, hajde nalja. Haj. Ah, shajzën smujta me ishte. Bro, këtë bumat mi shpërtaj këj. O, e që se pënolla, pënolla, për prit. E, këtë bumat mi shpërtaj mëre, kjo apo dalla. Po t'i përblani lakë? Je, s'kom pluma, oj lakë, s'kom pluma. Pluma? As njoni lakë, tre pluma i kem këjt. Ha, erë djetëri. Halo! Ti jutulli, ti jutulli jem, hajde. Te një tullje? Te një tullje. Se i ka gjuhë në ozat një. Ku ma sakshu, ka cila onë e qëtetit, ka cila onë. Ka Në autoban bre, ka ju tulli. Ok, hajt tash bre, tash bre, hajde. Jo më s'kena gjuhë të vla. A pe din ka? Hajde. Po po, pedi, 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 tash bre. Ani, hajt qatë jem, hajde. Hajt, hajt. Atja pa le? Po, përse dhe pak, ka ta gjosh. O, lo, kjo arme bre, pa diçka. O, lëk i orme për të diçka që nga më qinë ona. E pas këtë dozë më shku më bëllep. Shui, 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 shui. E vrava? Ja, lëk përse të më dzanë që këj pëllec mua dhe 3 dit. A nga në ma shpejt polici? A? Po normal. Ma shpejt nga më polici, a? Ko ma shumë të staminin. Ko ma shumë, a? Po se është pëllec. Kështë e ditë shkërkisa, shtë afe. Halo! Wow, nal! Hajde mërë ma shpejt se gotim kapen! Po ki... Ka dhe se të ordhem, ka dhe se në autoban, ka dhe se largo. Të ordhenem, për 2-3 taki ka mu apim ki. Erda, erda. Hajde, të ngajem, në përshkëtijem, hajde. Në autoban, a i në autoban? Krejnë ka në autoban, im të ordhë. Hajde. Ty që në të talajtem të shumë në orë, im të rëziku jetëm për ty. Hajde, nalma. Ua, ja qiva në orën! Ua, jashtë i blokum. What? Nuk duke me nërë e muzi. Ego vjo s'ka i sanat që i ka. Lek kujtë të hëllë. Nasht, a dini pse? Më shliroj mu? U, fërmaj, duke si ki pasa. A dini pse më shliroj kjo mu? Katë në zoni pëllit s'ko me vëra. Katë të nëzoni pëllit s'ko me vëra që ati. Katë të nëzoni pëllit s'ko me vëra. A mu i me ti mu? Ja, s'mu nështem. Që t'i buja, garantë që kjo. Në kofë që kjo t'i buja, zdi që kam i thonë ma shumë vlog. A shkullana, qo puna atina vla. Po delmër me kalash atira. Po ma vlog duke shumë. E, cipirip! A gja pëllit? A bëm vesh një sekund? Vazhdo me njerë, vazhdo me njerë. A bëm vesh një sekund a gjapullit? Ua gjapullit? Ua ta dhifshra, kemi nedi! O zrat! A gjapullit! Po dëmë pasu dhe rrët. A jetër valit të bum! Bia dhe një hamburger! Ua zëti ma! O pasha! O kuku me ka një më ka bashkë punoj! O t'i bu, o bisat në zonë, o t'i bu, o! O e thejeva monitore një asiva në omen, o nuk po mojë shamë omen, nuk ka, nuk ka. O t'i bu bre, ma bre, t'i bu bre, mës ma bo që t'zez bre, t'i bu bre. Që fi gjuj njërit ka te, e myti. Qa ndodhi? E myti për e njërin e huj në rrugë atje, pa po ku zha. Se e myti ato? Kos. O po mi nga bënë. Polis budodhër ti, pa parlemin, pa ku gjanë të i zërë. O ti dhifësha, polis ti dhifësha. Polis 15 cende, o ka ti dzokëm i vro. Në liro, në liro se këna mi qurë të rejtë të dy. Po shfamini, o më se përmenë që ato brud. Se vlo, ka më ankuun, në tjetë ministri. Ma qëfar të ankuumit bro, s'ki nevoj. Polis i në kordiam të bula. Zdo që këto ka një komandant këto. Nice, polit. O zët! Ja ka njës më mdhim kryt bro, ka mdhim kryt. Ska më bërë si gjazë. Qa kam bërë? Kukur qa ka me dit me kryu qëta shua zët. Kua t'i buja t'ja blej këjt plumat. Këjt po që e këm zume blej me venish. Ka t'i nëzokëm i vro.
Hezu mi ble para sen hez shurha në kjera se që tamon veç ku me ushku me mur ka lashin dhe katin zokëm i vra. E vra në tibun? Pa normal. O oh, kuku e vra në tibun ozat. Pse e mër e vra në tibun? Ashka në vojnë në padrë. E mër bës. Po të armik e rras mua të të dhja. Kjo është të lërgër për rrës. Pa paralemre. Po nuk pamë bradjema me lyqë të ti, nuk mundesh me mëndzon ti mu. Nuk mundesh me mëndzon ti mu, e zemër, nuk mundesh ti mu me mëndzon pas me popu dalaqe. Po është esenca bro, me mëndzon padrë. O, lak bre, nuk desh ta lak ma shpërthej gumen. Va, pa u en, mirë ma shpërthej gumen. Tu shëtit me kërë ma shpërthej gumen. Unë t'i shakon si t'i buja. Ren kalash o ksharros. Jo që jem kështu jekër. Jo që jem kështu jekër në esen. Jo që është mund, përse unë i kam e leje. Ta është që shikojnë. Ishim të desh me dalë, dhe më thonë. Po e gjuhet ti, shtrigë është në njëllë të dhe. Kom fishkohem se kimo shushu. Hej! Ajo të e nërës kjerrina! Që se rëzitoj pa fajshëm, a mi këthe armë të dyja? Po. O, ti bu, o, ti bu, o, ti bu, o. O, eka. Po, lak, ati qa ma keshe, lak. Qaj policje që në roke më në tëp, ti bu në staff. Staff? Po. Ku, ku. Staff, athe staff. Stop. Koleg, njëloj përstën ka pos dy alti e tjetër vës një krobar. Kado, stop i të mordi e me. Skader, skader, taj. Stop i, nuk më tyrë në policit plus të mordi e me. Stop i, stop i, popo, stop i. Okej, okej, stop. Valjok! Ku e o buri malsis mole? Le, ma mje le, kaj. Le, o këtë. O, ljoko! Allah i le pëmri në qështë të fljok. O, hajtë, shkojëm të vene. Ljok, duj, atë kanë zona? Atë kanë zona, pljoka? Kem me tjeru, të borgi. Përshëndetje. Bës, të kje vesh si me pashku farë shtria, kaj. Ky zotnia non djath ka drejtuar zot ndjekjes. Ja just kamera okrejt. Ja po, zërë është e. Ja po. Kolja shko e këndur si makinë tona. Ajo keni konfisku të tona? Jo, së dosh me marrë me Angry Tibun. Dosh me marrë me ta, fulleron. O, mërmërme, o zët që shëmë bënë mundi që ka mrena shtu që e më qartët krejt. Po. E sotra po e putin makinë. Lek, ti buja dhe janë, lek, dhe janë. Më ka bo nërvës t'i buja. Sen s'ka bo nërvës t'i buja që më kam bo këta. Ma futi taser va, po kosh është mëraj staf jak, unë e pritej me himu mjerë me ta. S'merna me ta. S'merna o ljak me ta une, s'merna, nuk kom nërva. Kjo është t'i buja që shkep që pëm silët, mu pëm shumë fore, ja televizora, ja kënej. Kjo është dhe më këtanë, përse. Stila që kjo që e gjujt anë, që kjo është. Që e plagosa dhe e pandime në parë. Por së tabelat angri i shushin. Ko, ko, bo, si janë anë. O, faro të lejo të bot i buja, ka, ka, ljak. O, djema, nuk është serveri për roleplay, valoj, nuk është. Nuk është. Këta djem të në të na respektu deri në maksimum. Ta kisha ditë, kisha në të ju shofer, vëllek. Prej këti momentit, gjdo gjë që thua të të përdoret kunder juve në gjikatë. Keni drejtë e menajt të heshtëm.
Po? Ka dy vite lek. Jo, unë jam në rregull. Kështu që lek shumë juve lek, si kisha ajo ka okay. Këta dhe më në të shkështë. Buja është në iskjerë, në lo, ani, ani. Oh my god. Është të më përsjel me. Lek, që shdoj e... A e lajë me gjetu për për një të zisek? S'kom telefon që. Duhet më ushtru alo, duhet më ushtru pak trunin, se, jo trunin, po gjithë shka, qatin, roleplay, shkon, sa jeti aft. Dhe më thonë, aftësia këtu është zero. E para, taser, nuk, njetë rale të bënë tri herë. Nalu së të roku, nalu së të roku, nalu së të roku. Mu këtu më qinë pishkin e somë, taaau! Pa folisht, tani t'i buja shkoj të nërës roleplay, kjerim, headshot! Komaniri policis, minus një, minus një penzien. Qati, na i like nëse bën qati. E po shka kipu shumë bolek? Po për ljargim nga... që me thonë? Mos respektimi policit. Po të dhe me armë gjuj ke palidhe nga përguma, shumë palidhje. Shumë palidhje. Po a kisë vazhemi ka ta shtëra për burë. Kënë kjerë një ka prishë për pjuma. Kale u shetë mirë. O lak e ke që është ta morë në emrin atje. Kon? O kolega, e mirë bre. Mirë, mirë me kon jam unë këtu, mirë jam. O ku është atë banë. A jeti mirë? Ja ka që isho të rëndita, la që kërava në tokë, nuk e di shka u banë. A, që ka lërë, se s'po banë më lirë që atë. Të ju jetë e kamë, në gafë. Ju në rajgu për na, jo. S'moj më lirë. Kualiteti majnistrivit se të dukë, da? Shumë ma bukur kualiteti, në shka. Mu pëm pëlqen. Ka nevoj t'jem a halak ta mu përmisu këta t'jem. Me radh, me radh, me radh. Ani qati? Qakone se në treja jua, pua. Ok, po sport kote fundit. Veç seks. Ajde, kungoj është t'i fort. Marra se kopira, ajde! Paskan shumë të në shumë Nel, shtati. Nuk me menojt se këta në sërbeja kanë shumë. Jënë t'i bo qështirin la këtu. Trajnimet. Jënë t'i bo trajnimet qati. Jënë t'i bo trajnimet këta shtafit.
Pak shenë që po trenime të atë stofi që në lidhë një këtë 50. Ti më zbako bilajt? Ha, lëk shu. Lëk nuk mi me nalë në lëk se këte e kanë shu, jenë atë stofi. Po, më se ngollojnë shu. Hajde që to. E, mirë. Si dasha e kanë anëni ma mirë. Po, po, që tash ma mirë se kesh me do muzik. Luje, luje, luje. Emre në shëki zërni? Padro. Kushe? Kusej. Bët ramaj që ata, lider. Një sekund, kolik, vetëm një sekund. Pas ka, dhe më thonë, lejën në armës, po, jodë viturës. Kolik, atë dhe një pëtër sot më të jasë, dhe vëvën të jasë pako. Mim Roma. Aja keni konfisku sana, dhe më thonë, a? Po, jodë në clear këko kjo. Dhe që a bënë të një rrimë për 3 metrë? Vesh rri. Lideri Renau. Lideri du të më nejtë. Që a bënë jo? Allah që ati. Më që a mirë në jo. Të ka zoha vesh rri, bro. Tjertë punojnë për mu. Me që a, po që a, që a? Që a, që a? Shesim shkrebza. Ha? Shesim shkrebza. Qare? Të gata të shkurta. Bitë pa dritë. Do të shkurta, a kësit më dhoja që janë të 40 cent? 30 e kemë na. A të shkurta të keni, të dëglat. Jemë në ngjyra, do... Sope moj ma të shumë ti? Paketimi ka e zë copa 4 euro. Akuzat e këtë një gërë. E që farë akuza? Se mi akuzun për kërgjëve që në, me sa e divën t'y Beneditësh. Atë kanë kalëzu pëse më kanë njekë. Atë kanë kalëzu pëse më kanë njekë, o bës? O bës, jo nuk e di online. O para qëtë një policë, ma ljubë ke snopi një anisi t'u më drejtë, vë, vë, pëm pëlqen, pëm pëlqen, jo t'ashtu ikë mëre, pëm pëlqen, pëm pëlqen, o t'ashtu mi ikë piti në lo, që këmi bo. Së mu i minajtë t'y me zërë. Mu kap, mu li për kerë. Ja, ma snopin, një kam pëlqen, ja ne... Qështë po të amren? Padrë. Sota që a mi bo djema. Të të mja përzidi që shtu të hongrin, mëse hongrin. Bo mja. E ke kapuqin se të lma mirë. Ja, ty ta bona, ja vetës. Qështu a? A... Paske i ka mirë këtu omësh. Shumë mirë paske dalë, a? Fele me. Jeve që ka me rajt lja këtu, nuk është të nevojsh me lotë trunin shumë këtu. Kolek, e kam të qëto jashtë e kam. Lëk. Me njerë para... Si të kallish hyrin e para blokimi që ato, dhe më tonë. Ti bunë du të mylla. Mas pa është ti du të me vra ti bunë. Mas... Më falë... Shumë dhe janë. He, rënën! Më falë a Gjipolec, apo me dvetë diska. Në ishëm... Më falë a Gjipolec? Në ishëm lupë që të zartjak. Ka dollë minë në foto, a? Ju, sa mirë ka dollë. A Gjipolec, apo manë shënë që ta ose... E ruje, ruje se ku dalë. E printoj kështu, dalë. Po, po, ja, që s'yush. Ti buja më po me po ti bun para burgit e vroj. Me kimik e vroj. Kimik në syja shni. Fotoja duhet tjetë serios. Që lëkon. Lëk. Ha. Po ndo dhe njën profil merë. Dakar është dhe lëk. Jo kena marrë foto, nuk ka në boj. Qatë një pik 5 kja mu imi bo? Like kena marrë foto. Oho! Kuje! Kuje e mërë burë? Edhe këta qitan foto shumë dhe kur ka dalë. Dakar, fotet e qëria. Cilat janë akuzat e shetiv personet? Mas pari kjo kon shoferi, do më thonë pikës pari i kom nal të bizetu me ta. Ka zëje që shma lype snopin? Snopin? Ka zëje që ma lype snopin? Je kam pëlqen, je kam pëlqen. U dasht mi ik pëjtëje? A ki fakt?
Sa dush kem fakte. Dëshmitarja jam unë. Përgjigje jote nuk merret për botë, kështu që na vje keq. Okej. Po largosh të të toaletet e tlumë. Këtë thënë power theta. Vazhdoj në rrugë, vazhdo pak më rrafaj në rrugë. Ja ka fërë për të toaletet, zotë një. Kom vazhdu me ndjekjen dhe në autostradë. Kjo personi këtu ma ka drejtuar me privetures. Okej, kjo personi që kom për botë. Jo, si më vrej bile dhe. Në rrugë të ki drejten e hirshës, duket. Pa hajt. Bile vetë atje kur kem. S'pa flasish. O? Atëherë dhe në qosë edhe nuk hesht edhe më gotë. Shko, kua ju të mendojnë burgë. Atëherë, kjo ka pas në i gjon ilegale, send ilegal? Jo. Po se dim? Vetëm vozitje katastrofale? Po. Dakor. Autentimike nga policia. Po, po, po. Kë ka tentu me mvra, ti policë. Kush ka tentu me mvra? Ka tentu për shpërthim gomash. Ka tentu për shpërthim gomash? Me shpërsi komat pa. A ki në ishej dikun. A kom në ishej e kumujt me pas shenë zëtni. Shtriju, shtriju t'ju kontrolloj a ki në ishej. Ishova nuk bom vaki. Kontrolloj kolegë lisht. Shtriju një. Veç pak. Veç nëse ja kam po. Un shtriju një këtu në tokë. Shtriju një në tokë. Nuk po ju shifet në i plagë. Jo dhe. At ulla. Shpijsh një këto. Te e një pak muskuloza ma plagë nuk ka. A po shtrella unë ati pori. Ishe një atletë. Nuk kom në eksit të zëtni, po du të mi galzu këti zëtni se ku tjetë vëzit plumin në kofërt, centirim në shta, edin? Edhe ju, kur të anini plumin, që atë centirim më tut, pa. Ata shte, a du të marrë puna për menina plumina? Po du të marrë, s'kur nuk në aleni, kur të kjetë politika u njekë. Okej, në një gom tash. Qyre dhe këtina tash, dhe këtë du të më naltje të herë ku t'jallë shumë plumina këtina. Zotni. Duke t'ja pa t'il shu. Jo, na pluma s'kem shu pluma. Jo. Herën tjetër, kur t'na nal kë, kur t'bon n'aj sens s'ka me arë rasti këti mina gjyët, heq. Kolega, ku ka fillu... Nuk ma një. Në regu. A mos e ke përdor celularin që atë kosë që keni vëzit. A mos e ke përdor celularin? Po. Zotni. Jo, më qëfarte. Celularin e ka përdor kër... Kujdes kisha pas një gom se unë jëm lideri i grupit Betramajqat për shemë. Jo, dishka vrek deshta me cek. Po e ceke. Gjatë, dhe me thonë, kër tentimi parë për me është rëthi guma të konë, kër ka fluturu pak edhe ka pull banderë. Oh. Dhe me thonë, unë jëm konë 16 në orë ku ti ki gjujtë. Ti ki mujtë edhe me mvra, po tashë tu që ti du të me pas kujdes. Dallon e pe i këtuit kismet. Ani, unë e normal që tu të me pasë, unë e di shka bëj. Kismet dal pe i këtuit unë. Ako pasërm, po mas një 20 vjesh shikuj kolek ko dollin pension kur ta shtik. Ani, kismet, dallon e pe i këtuit, nuk arsye me shku 20 vjet unë e për një vëzitje pa kontrolush, ma që akum bëti. Vetura o kone vjedhone, Jo, nuk o kone vjedhone, vetura o kone test. Jo, ma që unë e kom personin që mune shmetirti. Së shte vjedhone vetura, o e zotni një nga ka dalje vjedhën e. Nuk ka dalje të vjedhën e zotni? Kur ke nga kërku tabelat. Shëf, a... Po që aja hala së blej, aja s'kur kur se posedon atë vetur. Një pia sharit edhe, është të dosh me fundë e ti. Edhe një sen tjetër, t'kisha thonë, një gom këtu ej. Po e në rrëm? Një pi... Në kolonel. Kina, përgjun të i zërë, përgjun... A komunësi me... Një gom, përgjun këtë të i zërë du të me paralajmru personin që është të ik. Me i thonë një herë, zëtni, nalu se po të roki, nalu. Ko jo, unë e ty të puse në balë për që e tonë se tha. Ligom. Da që dhe në sy, ama kur t'is mjetë të prënë se t'ko gjujt me plomë. Një herë, e t'ko gjujt dy herë, e t'ko gjujt dhe një dy herë tjera. Do me thonë, ki drejt me rokë edhe me t'izera? Na jenë dy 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 Po, s'po e marrë si kërcen, të mokish për kjo. Jo, mos e merë kërcenim. Tja hunkoj të belesh, zëti. A që kom e bosh tash? Si t'dal, vesh kom e morë kaloshin, edhe vesh kom e prit policin. Si të shoni polic, kom e vro. Mene, kështë të përdojsh? Lirish, lak. A, bëno që e kom dërta? Jo, bre, lak, kështë e kom dërt hish për të përdim mëne. Se qysh? Qyre, nashtë të i bjen orë dhjem, a mo nashtë të shqibjen. Gjenje. Se ti po merë, ti mon hakmarri. Po gjenje. Ja s'ju të momi mi. Je duke gjenju. A po ushi ka telefon. Se bëjë oficer i keq. Banu gjalli mirë. Une, policë matë mirë, e matë sjellëshëm.
kolega unë është marrë të shumë mu. Ti kryjnë ma shvejtë, mështë kjoj tjetëri. Hajde kryjnë mu, hajde, ma ta më vazhdoj. Ha kolega? Ma mu kryjnë, shumë. Te shkryj dosin kolega. Ti logariti ato gjobat e kësi. Logariti kajtë, hejtë më së në një. Këta cervejt jenë du me spektu, edhe une këta cervejt i respektoj. O, pashani Allah, derin në maksimum. Derin maksimum. Po kërën bëhen qëto sen e mu, une qëto si të liroj. A, qaj, qaj ka këtë tjetëri? Unë si të liroj qëto sen e. Të të rronë se bunit të liroj. Edhe bile bile, këtu jenë regula që junimojnë juve si lojtarë që jeni këtu me lujtë ma mirë. E ka kuptën? Polici qohet, ja fut plum njerit pa bo kur gjesh. Po hajde një plum, a një gume të duhet. Një një, dhe dhe shëngrire ka një një. Po si në kohë të tyre, tek plumin e dy që më gjithë shara. Më ka nëzirë kjo prikjerë, o zotni. A, e kënë zërë të kolegë. Më ka godit në teze, po vale. Mos se do një vazhdo një proceduran. Vazhdo një proceduran, kolegë. Kolegë, vazhdo një proceduran jo. Logaritën i se sot që ka me marrë dhe bukën. Atërin në rumë jeni lirë për shkak drejtorit. Ja shërë ka një lejrë që shme thonë. Dhe drejtorit ka sa me lënë. Ja ma kërcenimin besoj me marrë mrapsht. U kërri e tërhek i dhonë kërcenimin, po nashtavone si kisha mujt pak me të full t'u diqka. Kur t'jeni i lirë, pas ju kështë e kërku jashare. Ani, okej. Besoj kam i angre vjeshen. Apoj, na ngrim pak vjeshen, s'kem që kam i bo. Vazhdojmë. Kërën jashtë. Kërën jam i thonë, rësët më këtani. Vazhdojmë. Hajde, hajde vërgo. U dhim asanime. Kom t'si edhe atë tjetërën dhe qysh. A tjetërë s'jelën skandalu dhe s'ka shansë. Tëtë, okej. Në që kanë regu. Po, miq. Po, krye. Po, po. Qështë e kiti bejgjën, dhëtë një pëllicë. Që miqë? A, po, më gjënë? Po, e kam të gjëte. Qështë e kiti bejgjën, po, vetë dritarë. Alfa 102. Alfa 102. Po, po, dritarë. Alfa 102. Po, kontakta një ju me këta dhe falme. Po, po, e kum kry me drejtorin, miq. Po, krye. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, për mirë. Të më thonë folë, më kena folë dhe me drejtori me policisë. Po, më lajmëroj, më lajmëroj, më ka lajmëroj. Po. Ashtë t'i lira ma t'ke shason mi angrej pak veshën pasi njësi disa kërsenime në drejtim departamentit policisë. Po, po, se njëve përna vim për një kanat gjegje pak të në smujna. Okej, kurse personin tjetër në asiloj mënyre nuk mu i me lëshu. U kry, hajde, hajde për në mënyre. Po, javë hopi tjerën. Po, falimene. Ska mi dhomë në miqës të shajtë. Lek që është i mund në këmë bjeve shdojtë. Falën dherët, falën dherët. Oficer, kalo mirë. Kalo mirë dhe ti ndërru. Eee, puna më të bokrit. Peri, vesh ju i ka policisë, burë, mollë, kenën. Ah, kenë të më tërë, më pështu, të falim i njerësë. Du të me respektu policisën. U e respektu me burë sa mojten, po... O zbëm ju i. Je, një gëmë. Në lojten me ngupi një dy policë. Për që që s'pata me vetin e i sense, kuku. Nja muziken. Nja muziken. Pa kjerë i fort. Mizja ke fol me në tjetërën. Me cëllën. Ti bujen. Po, po, këtu janë të autosalonje. Ke. Ore, ti një së të natë i kjy. Muziket fort. Vazhdo, të marrë një vetë pun. Po, po, vazhdo, të vazhdo taj dhe një. Hajde, po, po. Ja, kështu e kiti mulla kësë dhe. Padro! Po, hello. Ik mos t'i shua t'asy. E amore! Ik mos t'i shua t'asy.
Pse o i keq? Mizja u lodhe, marra bo. Hajde veç pak padra që s'prish pun. Hajde veç pak padra që s'prish pun. Mos ke kam, jem ka du me këshyr apo më rrinë mirë ajo, se si kam halak shtë. Veç i kom perik, halak si kom të mija. Veç pak djema. Mërë ti ku ke i keq? Që që pa tëm? Për i zetë zotit, pse më si shosyt? Qa të bëmë? Për i zotit kem që lujsh të. Po pashan i mutër. Djema se bëbë i mutërën. Më pat hi një shkel, ma. Kadar se mija, kadar se mija, më falj, anë më falj, kadar se mija. Kadar se mija, kadar. Kadar, anë kadar. Kadar, që që ajer mija, mija. Gabim se pe i burgu, që tash se jem dal, jem trollu. Jem trollu pe i burgit pak psisika. E gam. Që është mërë burë erë dhe jabon e policit. Ma, kësi putë jetë fleshta. E, po të gjenira ku e së tërëdin. Shkon rrua të atan. Blombat pas ka dal. Nigom. Kadar. Ha, qa. Qërë, nigom ti mu vish këshurëm të syjë herë. Në syjë për të këshurët. Për të cilë të syjë që ata dy të nërë dhe atë poshtet. Tjetër herë. Kur të vjene, kur të thirë i mës jabon policit o nga gjë bëllet. Kap janë zirë altine dhe i du mës i vret. Qele vret po pëllom ditën e mirë, nuk i nevojt i mi dhona di, e, a që për litës, t'ja po që është vran! Po ju, për, a po që për pa lidhe, a po shumë lëshej? Po për pa... A më plagosi, ma boni që aty, a po në këmë bu fjallë me ta dhe i këmë nashu plokam ke po. Po pa, ty t'kam vran njerë, po ty t'kam vrua, pet pej gjenetit t'kam vrua dhe herë, ty t'kam vran njerë, krejt. Po, mu një thash familjen a i tha më shoj. Po, nuk një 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 Të kështë t'ikur që kja e me majtë. Kështë oke? Nga. Fë është migja Sahet edhe Agronia tjetëri. Qëta e në? Po e njërë këtë? Qëta të që e kanë... E, ta shtë shku nga që asje në ishull fullo. Të pëtër. Njërë 5 milion nuk bina dënime. Vabohi. 3 milion e 2 manë të. Ukri. Qësh? Hajde ukri. Hajde. Edhe fullim që kash më të shope. Edhe ngëm peko. Kur thë pun në thuj, Po i vëlloj s'di ti buja që përbërë se thane t'u i ti nërë 10 milion asë i kësaj punë e jëmë rogë, atë t'a bujnë a kështë Ti mujnë bejgjin mizët nga rogjin, hajde! Hajde, edhe fundit të tjenë për të thamë U krymë falj Na falj një bura, na falj një pak se Po, po, spojt kur një bërës Pa të pak një të leo është të vogël U, e shumë kom, ka da një për të Sa ka mbojnë kom që ato hesh Hajde shkojna i karol dhe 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 një jam Hajde bismillah Jam kallë dhe një kushur Mijgjën ka dal, mijgja e mi Nga da Po? Mijgja e dhe? Erdo dhe lova Oke, oke Alla i mirë po thur, po shpecia këdin na i qinomen. Po, nuk i gru ma shumë shpejt. Dhe me do t'i rap pak ma. Po, lojnë e kam që ato me brina. Ado në samrush me i? Miqja, morë mas teja. Po, hajde. Api që sën traktorat pjatë qip në. A i qesë? Jam, ado një si ju e koordinat, ato një gazet, ado një si. A, mi qëto, miqja? Miqja pulesh për fara? A, s'pas ka veni. Kësë më në në vëllojnë. Nërë Ku je padrë dhe a jem janë? Vallohi nuk jem mirë hesh, po t'ka zëm janë unë. Pse? Me do probleme, me do sene, shtu m'ka ndojnë dhe probleme të mloja. Vallohi, me qarë kjerë unë? Aaaa... Ka dojnë edhe i problem tjetër me ty? Për ne, a? A t'kujtua që ti pa ta mojnë një milion? Po, vallohi, si sët. Me ki pa jep qipësa. Qipa. Qipa, qasi qipa. Bre? Edhe m'kan me t'halosh, ashtu qipa i kom. Ja, bre. Po veç në e nga pas morresh me këty lek, jo... Po, ja, unë t'i këthej lek isme. Isme s'tani... E, një ovu po në valoj. Jëm t'u i këthuj kapak, shto, pëtin. Aha. Ani, një përshani, se flasu më vërna, nuk t'arve dhe dy mëjmë. Flasi, po e kem një farë punë e të rëndësishme. Kja kërim t'au t'ani, pa e pëdare ke këshyrum. A me t'apru një? Dë vulgaris? Paj, që ki... Mirë po, vëlla. E kom një vetë, stash. E di që e marak liv, do e... A, vëlla, vjus. Syni s'po plakë e korë bre një bashkë. Vetë syni nuk plakët. E më që e kipu me cenin. Po përnen. Mirë. Hajtë se flasim se e kem këtu, mos t'ja prishim të rezima.
Agronin. Pa, pa. Hajde qati. Hajde qati, hajde qati, naj like qati, naj like qati. Giza jetë vene. Naj subscribe. Mos harroni djema se një mani shumë, një mani shumë qati. Zagit qina, një kip shurë kërin. Ju tjerë ta e një gati e din. Se? Oh! Subscribe djema, më sarroni subscribe dhe like se më një mani shumë. Kom nevoj me rritë qëtë kanal. Këtë dhe organizove atë ekipin me këqyrë, mësë përna ndjek në e polecë. A je sigur? Nuk po më i mjarë shu zoni muzikës edhe mu kam për qenë. E u, djema që shtonë. Kështë të ty bënë edhe speqete. Jo, janë. Se t'yni nuk kem ja u lomë but. Poj, kush janë këta brezës, së kuptoj lavojnë e pasmirë. Në basonë e sëm pa t'i gjionë për ta. I kem mojt një dyjof ditë në bazen, i kom mojt që aty. Du isha me ta ka pak për të di. Lavojnë mi gjasë ka gjumë azjerë këma ti. Ja me gjujtë s'kem nevoj. A, s'kujtaj heqëm. E jas, asone. As nuk moj arm, as ku gjvesh, s'ka shanse, ja, nuk kemi aty në punve. Tjerë t'punuin. Ja, që është të një bash. Do t'linë ca po qohën ka pak. S'ka vojle, qohën mëre. Unë gjë në petë, vojnë u. Qohën edhe ullën, fëllak. Allah i leti, apo më në gjynë kënë. Nuk po kesh. Allah i me t'kallë të drejtë buha dhe masijim kjarë, fajfaj. Që tash po dojnë me më feju, po... Ma kanë gjithë një për s'pëdi. Jo, mësë feja se në trijeri jam konë, të e këmë ropish ma një përsh. Trijeri e konë i feju ma? Edhe? I martu unë. Pa i... Qështë... Një unë në patalë shu se... I kish pas durte të rreth të burë. Qa kam pas punta të durte? Nuk e di të katon me të vëta morë, të ishin nga rej përtë. E tani blejt si pa moda një veje, si far 48 qëtë si po... Se kap kja? Bili, e pata një durt në lezetje, e pata shti lastik një zbut, po ja, apet këllët kja. E lëshova. Balkes. E tash miqës përshkajve që në Bulgari ka njerë pjavlenë, ullan. Bulgaria i ka të mira. A me ka dy, a me ka një? Paj, ja me dy s'ku ma mollë mo. E ka lëshu, a? Ja, pa më delë kumë ose qeni. A po pe kokra? Paj, ka jere pa për përtu në mësë përdeke, pe fleqif emnin. Të kësha tho, mësë përdër kokra mitë se përna jetës. O, Allah, o, jere du të mërru. Serie novella. Mirë të këtë e mojt. Po. Ti buja ardhë, po. Po, miqë. Po, ti bujnë. E këshëm pritë dhe kërën e familjes dhe dhinë, se ju të një problem me naftë pak, s'ka përzi naftën me ujë. E pi presëm dhe dhinë sa ua. Pala i gajave një mirë, po ka ti apna një krokë të këshyrum. Super van. Miqë, kjo veni... Kjo i jotja. Kjo është privat gjitë. Qa është këtë farë? E një dosti tem është e mora. Ua. Po mësë këtë një se unë. Mu mësë, po të tane i përshka qenë një përsh. Tipo, do është një përsh.
A to ora miq, me disin ka... Giz, dhe nga ta nga kapum. No, ti je ki kapuqin, se me kapuq kësej ma fort, pa kapuq për të më lom. La, a pi qim në allën me kësi, nga të barë. A pa thua, mujna më ka. A mujna me hypa. Allahin. Unë e pata nevoj mu fla dit pak se... Hajde një burra, veç afrënu edhe këceni, mos ngani. Veç afrënu edhe këceni, mos ngani. Asa fort, e alos... Tuve pa dratë, në tuve pa. Ujave pak, mu se dili, dili. Fla dit pak se... Ka e kja do tjertë. Jo, se kom kërkon për momentin. Kejt flajt, a? Ja, s'ku dhe zemo, që s'fjetë të anatash. Ajke, i keci muzik, duk nashën. Boba, boba. A erdhen këtë tjerë? Boba, e zekse! Gjisa o ka boba. Bja, gjisë që kam të rrasë kepa. Ja, këtë unë jemë kamionej që kam në marrë rrasë kepe, nadim pëse? Kam të rrasë, se kejtë jemë me njëzë, me gengu të temë. Jo, adim pëse lak jemë kamionej që kam në marrë rrasë kepe. Vishë të thomë, adim pëse? Se jenë të më thirë shumë lartë. Oh, hajde, oh, hajde, abudin, oh, hajde, bre. Oh, hajde, dardi, jem ka të presim ty, e ka kuptën? A ti burgu në zërë, bre. E ka kuptën lartë? Oh, hajde, edhe jem ke ditë që diska ka më ndohë për skadert. Edhe jo, po edhe që i vetë ka më darohë. Ja, bre. Hej, sëni, hop. A, shkaj me të ufla. Që ka ka nuk për njësa ja? A erë ti buja? Jo, po më duke në hëngër përshka që e mirë. Ma? Ti buja? Pa, pa. Pa s'kallos pjesët, ha? Në një s'ka po gjenë mëse, ha, pa, pa. Bura miq, po më duke të kam vdek dhe veta. Qëllë gjë në ta për dhe o në e fjas? Ti buja. Që një ka nuk për në ti bus? Po që rjarë ti? Kua qeni? Që të përpun janë njërë, drejt. Jo, bre. Valla, që të dikët. Pa djema, duhet mi parashiku do sene, e ka kuptën, se mu jenë të më tirë nën stop, oh hajde, oh hajde, oh hajde, abudin. O s'kader. E kom menu. O, bën e dikush revive t'i bumbre. O, patrë, në të... A mujnë e ngrejnë e ti bundi që është bre. O, s'pa mujnë, a e si një miqë janë e kapë. Mësë të dhezë, se pështë të nërë më të rratë e ma që rënë. Komet. A ka rrë t'i buje përshëta? Qa ka bëhat për? Dhe t'i buja. Që këtë dhe ka pet? T'i bu? Pa, afrau këtu edhe veç preke jepi vërmak shpirtit pak edhe këse, afrau edhe pak, mos nga. Okej. Hajde. Hajde ti bu mësën bërë. Da, jepi vërmak. Për pora edhe vërmak. Hej, jo jo ti bu, hajde qiknej malja të kime ju. Hajde, qashtu, hajde edhe ti. Po a jërëzëj, hajde, mësë tut. Ti bu. Po ka dalë se i tut nga fort u i dhe. E, të mërë, këtë mërë është. A, të qikne e më nësë malet në. Gjithë me këtë që në më ndihë. Po, largov se fort u, në largov. Pesh largov. Largov. Hajde, mi gjepi t'i bërë. Hajde, që shpja bëjmë. Une këtë e i di bërë shumë. Ua, në bërë. Hajde, t'i bu, këtë e të shkullen. O, mërë që të këtu të ta?
Qapa! Oh, burshi, ku di pe njeri? Njeri pe tu të fletoran? Përshëndetje Dardan Bruda, faleminderit shumë. Se shtyn e pak manga. Peni dyshën mos, shumë faleminderit. Ba e normal këtë burrat. Alo, ra, apet se kinu ja? Kapja ne belqeja i kënjop dikush. O, Mitz, a shkëti marrë. Sajt, hajde dhe këtë unë veç, ti këtë unë kopi. Atë janë gjësë për aty jesë, Mitzës. E në grejtë e grejtë. Që kjo s'ka ndodh as njerë në... I besëm një muve pak mund gjitë. Mëzgoj, miq, mëzgoj, vëq afrët. Umbet, një muve purë si pëqitërove krejt. Njeri pituta për pëqitërove ka për t'kallë zëjtë. Po është mërë burë në gjitë në majet mojës. Jo marak një në moje. Vecë në të kësha nëjtë. Po më nëj në moje tanijës. E di, e di. Valla pa mje e mira. Shumë. Isha Allah s'na bua terë, ma mirë për dritë me shkuqet je. Pese, kanë lidhe këta dhe ma të nalë. Lutëm kejtë. Marë zote na. Kuna me të miqë asajet, a i ma i vjetë e vëllaj, te këshin dalë rrullat. Ku ja se ka njetë me hy, pa shadlajnë se ka njetë me hy për dhe një. Marë që tre saqë të e me të burë. Marë e me burë. Val, val, të kalë zëvjetë që jem të prit, jem të bo nërvas, kom ja rritë që mimi në dëni. Në misha ka bërë. Po ullë në shtëpe... Ote, ej, pretin e maj. Ote, ej, ej, ej. A të ndihim se du shkoj të ishut, le, se e kom një anije. Jo anije, po... Jarrës... Jarrës, kine bërë njerrës, qesh. Truj. Pas, se ke po të zandolli ma sa njena. E, burë, se maru me pasha zote, që tre sa atje të mënu. A u vez, a? Ndohë që vez, a tuk dëshpi u i të heq? Ja, ja, kom qif. O, është relax. O, në fart tuk, na. Që e relax, të nuit mërë u je? Ua, ka dal, ej, ej, ej. Ua, ti, ej. Pre të largove qëpak zamër, pre të largove qëpak ej. Po mos, mos mërë ez. Vajtë, ej, a e të mni, mërë, jo për shkrik. Këpi, e zërëm që. Që në qëtan që ta ju po është qeni kapne të kësujaj. Së ka vjenë mërë burë se. Bre që ato. A i këtën të ju, ju e kap. Së du shtë ardë, të në shkoj të ishë, shumë lejë. Mos mërë ez, mos mërë. Kape! Vish afro, afro vo. Që thua? Afro dhe pak, ua qytyrim, afro dhe pak! Ua pasha një zët! Ua qëmë mërë mua. Ua ka për një pashë një zëtë zëtë, që nga një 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 një. Osë zështë i punu bolja. Nga kina une. Ej, unë kom i... Kës? Zedjona, përshkojmë me asë mërëtorë. Hej, afrovë nga të kadal kadal, afrovë nga të qëto. Afrovë dhe pak. Afrovë dhe pak. Ka unë, ajde afrovë ka unë. Ata është ti jepi zërë, preke ato me hitë dhe me ngosh pejtë. Këtë? Bravo, hajde këtë. Ajo pre. Ja, padrojt. Allojmë paljo buzë, e djeshta me kopë, këtë faqë qytyrimi. O, urime, urime! Hajde, urime, hajde. Hajde Na jem nis, më ne anije. Lek. A, lek. I ka të vinë kjo. Ani, lek, ani se dhe një dyur hinti. Po, bo, se shi. Shpës tani, lek. Po, qëllet bas një kjarë, lek. Qëllet, lek, ma mi mës po qëllë. E keni vëz? A po mnini? E keni vëz anien? Ja keni vëz anien, kjo është nuk fletaran, o padro. E hip, kena hip, po me shdrip, shkena me shdrip. E molle pra burë. Ja, anija ka super veç kotura që minë, gja më gënë të adi. Ron, ka zdo më kërkeshe. Padro,
Malon vesh, ha? Ku jele, dion. Malon, që më ka bua të në kërshës. A vajen në radio. Shpak se, hey, let's go! Pajë Allah Ines, po jem të po pak drit. Allah, gjithi kon Maraklinski, ja? Po të kalëzaj. Po të shasin të pocat një vesh. Se di që ka bua të jesh burë. Me rolej rast këna pa markë. Që të gjyksin, që të gjyksin. Pa thua. Josh. Malloj, si mi të kula atje në, pa të hej, Allah ile, na që 10 minut e mnis, po alo, s'te pas ka këthuj kjo më falj. A, ka da se nuk jetu këthuj bicik, Allah, padra. Ka me bo, ka me bo, kënu si bo, dhe të shkojmë në di. A dhe gari pas me nat pa ka. Qa po, po ne i tuk në marrë u vijet. A, gran, ka me bo, kënu si bo, dhe të shkojmë di. Ja, mirë, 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 nuk po kesh. Mirë, po këthejem edhe jertë të venja, u mjetë na një kushë për arda? A ka të ashtu? Nëse e lezë për ndokë. A, ja, ka që ndokë të marrë hezën. E, e, që ta është bo që ndokë. Po, jam në. Qërë, qëra e të kërë bjenu i qa, qa, qa. Të bo sa u të aporë. Me të një të e raporë, po. Hajde, hajde, qëpave, qëpave. Qështë lak? Të i të mbrejtë nëse i të bikin kjojen. Hajta, Kustanin që. Hajta, Kustanin. Se? Ti ja pa të të mija veç kur bin që qashti si kur bin. Ja, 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 ja. Pasha, zë, qo, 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 qo. Pasha, zë, të një pash. Zë, të një pash. Më në ti prejk me në. Qaj, qa tje posh pëm duket se ka lëng. A, veç kur të kopër s'ka qenë, në to që qashti e banu, ka pë u vo fare një pash. Gëm, a pekne një kongë në e përbër melodim? Ja, së ti me kërë gjë. Sa ta non të gjopë. Sa e sa. Kërë kërë një. Po mojo, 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 mojo. Moje se nga kojtë nëmë. Pol. Se mirë a mitë, që jetë cilë të qësë? Po shko, po shumë në kja. Mitë, mitë, të e më të... A një të vëgna? Në po të të bërë. Oke, oke. Qati. A të në bërë të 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 Kuna? O, mi gjagrën! A i shprozë dhe e lëtë po? Qa shtuar situata që muin kështë me më zonë mu? Jo, jo, më gëva me gjithë. O, më. Imi gjithë i atë na. E vë qëtë? Më kaj morë adje. Me lënë rrha për më bërë. Të kanë morë? Më gjithë i atë. Po do këtë puna kësë. A më valdet të grojtë, okej? Okay. Që po e agra mi. Kërë është a ishë, la, qëtë? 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 Kërë është a ishë, la, Kama ka. E, mo, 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 po na e ujt, ej! Mo, mo, bu shkaj ka ban? Mo, veç, kajro të pak. Po na e ujt, kun. Uve, pak. A e mora, tebe. Kjo, me. Ua, tebe, që mërë. Shomal. Ti bo, i ka unë e vjo. Ok. Po me telefoni, mëre? Po, Leonar. Hajde këto, ej. Fred. Uf! Kur kështë të romja të shijat më? Ha. Kom të me tjo. Ta bëjt të shkerë është të njëra. Që më ka bu fema me lakë kjo? Kjo lavinot me liki. Jo lavinot kështu me. A me një më të? Së të koka ljohë së e... Ja që i një për më mi së të e di, për së të qaf qasë gjishtë pa.
Borg më rëndë. Që s'keni venë ku mullë, ajde qëto. Ani të një. Ja Luna. Që s'keni venë ku mullë, ajde qëto në. Ve mërë patrë, mërë patrë. Qa ki, po më... Po më s'kallë. Nuk po me fjetë mërë qupi këtu e. Ajë, se më shërda. Prezit në pak. A e demëre sa milion i kishtë dollë që të? Në pas pas në një anje prej bote. Më s'pa afrofër. Afro më shtu. S'pa hajde një ra mirë. Ha? S'pa hajde një ra mirë. Do që të ira pesh kitë sëfë për bja. Po bëgë të shë bëna. Ati ka, ati ka, ati ka. A që bëgë më së rëzët mu, hajde. Birin jo? Bot save it. Pinguci ka pak mis ta një pak. Pinguci jem. Ej! Që s'keni këmull, ajde qëto ju thashe dhe njerë. Zita të rëzmit një pash. Rëzita pak për s'pëdi. Po federal në burë ka e nëmën. Ja s'ku jenë të shku. Miq, pas këtë atë më miqa. Po, Shqiponjën e kam. Mo bërë miqa haram. A, u duft atëhele në shtëri. Se ke pas qara, qëllja qara në atë të rëmit pëtillit. Ose me ndjit atë unë, ose me kapitenin me shku i fardhani. Në të është niks. Allah ile më pas... Atëhele e ko Gjermant. Mëre miq, a jetë të ditë ke jenë të shku. A, nuk e di. Një shull pëtoj në burë, nuk e dita shkaj për ishlin. Pa, për një shull dhe nga pëdim, pa. Qësh e dion e ishlin, kanë dhe bovë ojtë të shkojnë. Ko, ko. Darda, e mushti kush për vaskrej ka ma shumë. Në, dhëm të... E si di ishull dhe njëherë? Ti ishull dhe... Opa, opa, opa. Uaaah! Në se shenë ma opa në shenë një për dhe ngu. Kote, pes, qashtë. Dhe më thonë një ka dhe minë asu të ishull dhe, po? Po janë, ej, pëse e mora një. Bravo, ti vërë. A, i mora që të pare ti? Ja, balë që kam pare në temë. Ake. Maraklete e pa, drafisht desh përën. Mo! O, shkoj mizja! Miq! Vo, shkoj mizja, ej! Shkoj miq! Ja, shkaj vëllaj. Që në mëra një pak, që në mërë në miqën, ej! Ua një pa, o pishpirika. Vëllaj, rao miqëa. O, plak është, e veç për gjëmë plenë që të është. Në të mërë në miqëa. E, sa shumë e pas këtë dorës këtë miqën. Vëllaj... Sa njeri këtë e për të nuja, pa, pa, pa! Allah, duke vëllaj. Nuk për e rao miqën. Ola, fola. Padro. A kryte çat punë. O padro. Po. Selen. Kapo shtyp nën, kapo. O, e pasket vogël. La kapo kryte çat punë. Alla, roaj me pshtytyo miq po kaipe. A u kapo? Isha më. La kapo ndin. Ola. Shvetje mat mes. Morë dorsta me vëllë. Ujani. Shvet mes mirë të tashosh. Mos e bëni më. Orrat. Çfarë morë miq? Ja bashkë po të ndesh. Tong ta burra i fatë kur starro si dikun. Unë e veç prita me ra me një erë, po dardit tha jone jone. Këtë patë po vjen kesh me shfa njëzve të kjetë nejë. Po ti i brezë. Ha? Po rënë. E kanë tonë, kanë tonë këtë një herë. Këta unë. Më këtë tanë. Mi ka që zë u të bërë një prasë me modash. Ej, ej, ej. Mi që kërë farë një prasë eshin këta asë njësë të që me ra me të mundë. Këtë veç padrës edhe padra. Mështinin betha, ti burrete sona këtaj. Më në tash, jo në këtaj, kjo jo rrete. Jo, jo, e porse, porse, do, halal dhe brudë. Jo, këtë e fësha për të mirëm. Po nuk di që e ka gjithë të atë gengi temp, si në të marrë mas, nuk e di pse. Edhe jo thash, pëse më hajdeni. Ku janë ata?
Jo për mu kam tek, vla ma nije, i dhash lene vla i klenu. Po, a ne padrë sa s'prish pun marrë dhe ta e dojnë sigurin të unda. Vetë nuk bëjnë probleme. Une me mizin jam. Jo, me i sigur me ta e. Që ta thash unë me mizin. Që ta e thash klenu, po qka di unë e që e në të do t'i dhe. Se për sigurin të unda e kanë. Veç po mdo u këtë që të pak si larkë bre. Pak, jo shumë. A jetë? A jetë pa naftë të një? Ja, ja. So? I ka rëzë e alësh ashtë të vetë përqinë si në afrë të dhije. Po mbe? Dhe, këtë shumë më vrejtë edhe sa. Po i po vëllojnë i bashkë. Qësh? Dukë të më gjithë edhe. Qësh në të gjithë edhe? Qërën i bashkë më bënë. Edhe në edhe mi thonë që të në aplikacionit të shpërë. A pishe? Qërë e dhe kërë të këshësh i ishë ullë jashtë atje e kejtë në fondë burë. Edi! Po është ta? Po Ed! Këshu në aplikacionin paka nena! A pishe, ku është taj atje e në bishë në këtë kiko, kur të kiko? Shumë ljarën. Shumë ljarën këvaloj një bësh. Këvaloj për ljarën ku kam iqë. A s'pa ta një ma poshtë dika sa tja? E ma miru kohen, po nështë ta këta se ka shti lopë si miru. Në këta shti se njëse. Pa mi që apë thu me bote që ki ishull që të taki. E që? Që ta pjena nga tina, që re gjata e që ki ishull e. Par me? Në të kam bërë e blen. Që apë thu se fart lak, pa që ki vogë. Fart lak o miru alloj. U agran. U i pak se. U agran. Bankove në gjemoti, largë dhe qëjmë atje. Një ure 40 minuta, rrash në vinseve. Mashallah, lakë, se vje i do, për qëta. Shpeci, veqimja me shpeci, e dërnja me shpeci, kada kada le vëshavash. A mi do të vëzita? A një mi që e ka bëndi. Okej, okej. Që Allah ishtë të këshyrë. Mas për delna i pënjus. E zgadhëm qëto largë se policia në partjeve. Jes, s'ki faj, valla, s'ki faj. A, të kjetë e, po, mirë të këpuna, mirë të këpuna. Afer të kje, mafer. O, lakë, së mënë, plume të vëzita, si jam tam t'i e sa. Dhe qërë, s'farë po mje ka, po, po, në këtë naqë. A, këtëm me shku me nëjë shpia të, a? Po, këllu... Po, po, e këtëm është shpia e ishullet të të. Shkojnë atë për flinjën e kanë qitë, kjo smet flinjën me hangë. O, hitë së kaj dhe një ramisë. E, të lopi këm prejkë, kësmet, mështirë, të lepë, ja këm dhe kryër. E, këna me hongë mjë shtalëze. Të më thonë, të ka puna mira tje. Po, po, mirë, mirë, më stani. Në këllë. Po, s'ko ma saltia, s'ko që hejtë bre. Valoj bre fart lark. Valoj një pash lark lark, bo s'pa di. Te thea, që shokon e që ati? Që sotu në lëmë qëra. E sot u shku qanej, heq migja. O, ku ku dhe shok? E tu drejt është qanej drejt, po vane u e t'ka gja mien. S'ko marrë me, di, s'ko marrë. Dhe të gjengë. Qërë. A një mirë shtërët, a këni nevoj për me një hapa nëjësa në... Ja, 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 s'pa në mënën, s'pa në mënën. Kremi bre se ma ka... A si përmënën, nëjësa? Ma ka ka ftyrën... Puna përmënën... Dili. A nija. A, okej. Nëse këshyra kom nëjësa për... Ftyrën, nëjësa? Këshyra ki nëjësa për ftyrën iqë? A kino i një veja me 48 shan. Dishka shan plus 30 grad, a ki dishka? A, preta. Bënë se jemë live, dhe se ta krymë me miqët të këshymë qa ka borë. Ha, pu më qëtë. Qati like bre, qati like. Like 2000 ti bëjmë qati, hajde. Edhe nej subscribe kur se ka bo. Këshyja ma ka bo nej kur subscribe se ka. Olak, të bëjt gërë del pjesë vejt burë? Olak! E kore ka bëllaka? Se shka as një alti, as një kalash në storage, olak. Një bash. A
Hajde një pas në skeshtë të më falë Allah ide. I valoje se du mi shtilën e pak vesh në lesh burë. Së ka bo, diska, hajtë se po presim edhe pak se kemi edhe lerë. Apo ma. Një gom, apo ma frosh dhe shpak. Pa. Si pas kanë mo me vetje, ma... Pa në rumi shtin qonë. Hajtë skodër, bës më stanin. Bës... Ma rumi shtin qonë. Hajtë e më stanin, së skodër. Naj, naj hapa, naj sen për kryu. Ja, ja, faliminirës, faliminirës, faliminirës. Jera së ka gjenë një saj pune. Më nuk e di që anë ka zjetë, burëm. Në shka ka zjetë, veç. Unë atë atë miti kom dhe e mru. Bo një vakija në i zemë, ku është gjallë nuk dhe jetë. Ti po? Ja, ja, mësë nuk e di valoje. Ti a i tjetëri po, po unë e këtë atë miti kom dhe e mru. I kom armatu së fërt. E bo një vakija në i zemë, pybe. Pybe ka mu bo muti. A i shalla së vjen dhe të qaj e pybe. Shalla nuk vjen dhe të qaj joja se pybe. Pibe nuk bëhet mirë. Se këta me m'kop, nga shta mujnë në isena. Po ta mi dhët me di qka bëhet pasanej. Pibe me të drejtën burën nuk e di asë që përshkuj, ma që kanë dëllës. Pibe në di. Ka shfar të armatuas të tjeshtë poshtë zotën. Shfar në armatuas të tjeshtë poshtë një Allah, hajko e ka bënë ja. Va, loj, vela, va. Iu. Shuhim e se bënë i kove. Au, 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 qëfar qëllë e me rëzit qëllën të ku kam. O që një për një zëgë. Mori në pas kam prish telefonat të në më një ako e shumë. Allaj, pa, të një... Padrë që a punë e vlo? Allaj, që ti? Am do ku ta hën nara, mi shti tush në gjej pa marrë. Nara, po, unë e djeshtë të në pështu vizim. Aaaaaa. Po, po, jo, jo, ty mu i të vajzim. A mi mi bëson të qash më të një subscribe-a? Ta po shere... Qa punet? Qa po? Sa një kom posë do foto të... do foto një qikës. Pas ku ka puna mi më ka nuk foto. Pash ata e gjujta se e kom njohë të dhone. Tash më zbjen ty ndorë. Sa një njej. Su kuna farta keqa. Beti shkon. Pa kuna, vau... Po e një o gjyturim, nërmal që e një. Atë kam zova. Poll. Po vesh atë fotot sa e kom pasë në të bre? Me basë së pëdim në kom për ki pun hesh pasha zotë. Po pëdim me kom për ka pun për që atë foto pa dro dash me mojt në gjallë qyshë. Ajtë se kom telefon temi ta qëj. A u kry. Ljak. Ha? Sa vanoj në indeksit 201. O, o, një përsh. Kja? A përshë e ishë dhe në hajtë pa dro kërë. Do ati nga. 201? Po përsa e një të tre minuta. Do i të një kërë. Vintex! Që në Discord e se munësh? Erdhëm, hej mërë zotë erdhëm. Erdhëm! O, së Vintex, e jo, Vintex e ka shku. O, a? Okej. Në le anof, ta pëmdo. Jema, po rriga që mune sa për me ikë shpejt, a? Ej, ta shti gishti në bëta, apo njën mëre, ej. Ej, ka zohela ka ti? Ej, të një. What? Ej, dole qëto që s'keni vajnë ku mullë qatë, ejde. O, padro, o, padro. Ejde. A vojnë ati të nikun? A ki telefon, Allah, ide? Mullë qëto. Aha? A ki telefon? Ju, vallohin, se në gjithë të nukë. Shajzën, hajde, ku apojnë të nikun? Hajde. Prim, pori. Unë gjithin që të moje. Ja, ja, prit ti i pori, jo fatre. Qka bo? Titanic u njën atë bo. A, qe? Tërë të shikurin, bra. Shka... Shka të te... Pa, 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 qipë të jem. Shku e bina e talin. A, po dza me këty me kry, padro. Kërë të pëdza? Po, mirë. Jes, të shikurin. Vec dina cërë ben. Hajtë e mbonim të akta, djem. A, daj, zaj, të djem të mbonim. Hajtë i bu, hajtë. Nuk do mësë ka do marë shuti buja, se t'jo problemi. Dikush o ka do marë ras. Dikush o ka do marë ras, fles. Nusë tët, ja belak, nuk është që po tutna, po nuk e kom as një me veti. E nuk e kom as një t'gengut, e duin me mu qoke. Ja belak. A ki telefonek? Jo, belak. Qo është ti? Rën. Ha.
Unë e krejti kom? Dhe perdo. Të gengut. Po, o misa sa e? Pe ta bëjni foto se i ka duke shmirë. E, ba ma dha munje që të nalë. Pre, ta dhe mi që parë. E, ka kopte një qati? Që ju kaldo e lakë. E lakë bu dollar. Bala e lakë. O, mi që sa i ta e qëtë? 2000 euro bu këte ka telefoni, ke e bro. Lakë, numër në në tekstëm. Nuk e kam lakë, s'kam telefon. A jeme bu dollar lakë. Mene dikuj që ty? E, lukë lakë asë njoni s'ka se kejtë kanë kësinu ju prish. Ka obi dikuj, s'ka. A në vetë e mi gjënë që ka numër. Nuk që vetëm i që të që ka nëmë vintekës. Aja, din kush nëmë vintekës e që të? Edi. Qo bu qo bërë? Nëmë e vintekës. Edi, ta edi. Da të ngaj pak, o pa të ngaj pak. E qak se me mi që kërë voni ma bet. As po të këthen në diskërdo? Jo. Mi që vetë? Se ka bële kërë kështë në brezizën lakë. Mi që? Aman, a jetë e po një farë qike, gëgja trej që posidat. Aja. Kumër jasë përdi shumë bëni. Qati, gati! Ja jasë disën. Qështë për bre miqë me shku vesh me të njerë me full. Fërë të më përqenë bre miqë. Fërë për miqë. Vo jam që rrua miqë bre. Qati, gati, duke. Qati, gati, duke. Pas që kam stajë. U qa jam mund të jo, zë qa jam mund. Ale marak bre pak. O, Allah i bre miqë, për të të zekëm pas një foto të sajë. Bo bre ljak, ma bre se fërë tja mund të. Se pa jatë pak më shprej. Se pa ja ta po largoj me ti me syza, ej, kusho me këmi, gjo me ty. Një pash, po ta po largoj, një pa largoj, një pash. Padra, njefti ajo. Halo, si po sine. Kon? Kon, besëm miq, pindroj punat, po shkoj po punoj mekanik veç me po, o miq, myti dashni, o miq. A, dhe të mekaniku po shkoj me këshyra? Jo, po përli mekaniken, po shkoj pindroj që televizorat, a gneni që ka orni. I kompanije re në Neptunin në qëtët. Kompanija jam, o për të akum qërë kompanij, veç mi nejt nga. Paska. Në lujt në kontakt me ta. Në të qështë se do me sene, pa qëfar. I qështë po, qështë duke të jam? Duke të cok mi që, së për të qështë peshk. Ashka, peshka, kuku. Peshk mi, pesa. A, ajtë se mi që ashka në mësirë t'ja kona unë më lojnë. Po mi që. Mi që pak. Flosë më sa njësë sëllë, rënë më të flosë. Ja, ja, më sa njësë, o, këtë amë. U, këtë asë e shkytë janë. Ajde, merën, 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 u, merën, një pashme, këtë amë, këtë amë. O, mësë është shumë rënë, atë se mësë nështë anë nuk të qëtë, ma. Ajde, u! Këtë amë, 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 këtë Në të shënë e kavin teksin e? Për shka? Në shkoj... Në se, o sa më në më për. Kështë bra njëna sot kam ljovë dhe kë bedin ti, kështë njëna vis një bra? Po, po, po. Në se të e më në më. Hajt. Po, fajm dhe... Kër shka, kërve s'ka dhe këve që anë... Dhe për nësha veç këllë të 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 Lje lova le të runa një në këtë. Jo jam i të tjenë, se puma minirati në amiz një fartute. Ja, ja, rej kjo jo një këto. Giz. Pa giz. Rej këto të anija të ja, vëtum. Ta zanën. Një bre ma paska moru i dikon për të opet. I jo këm bërë pak me pas ma adrenalin të gjim. Olloj që. Gjim, që se qitë një kalli, bërë me kalli të këshmi shku. Ma lezet i shka. I ju pëllë atina. Që e lakën furat? A, shumë të furt. Olloj, gjithë këtë. Qërë e danë, qërë me rrë dove dove qërë e venin këto, në sa me kush. Banga, e shkame do me ju gjujti me basa. Me bat. Një gjujtje. U është që jam më nësi dalë pjumit për para
kam balta. Ose çaj padro, çaj. Ej, jo çajeni, jo çajeni me orën dorë. Kam ne kapi të rrugës. Pas jam veçën e vet. Hajde, hajde. Dëni burrë. Sigo. Hajde. Po pa të nisë gjithë çuçi me mora. Biç. Rom. Se do u sanës shkoj prin tipa. Hajde na mani motor bashkë. Jo, ka dy, ka dy veta, ka një motor keq. Po, po, ka dy veta. Hajde, kush më bë mu? Hajde. Ai ti mush më naçë. Ne mula, ne mundu. Hajde be. Ne mundu. Hajde zupe. Hajde ki bonom kjerë. Bonom kjerë. Bonom. Po sa e do. Kuë? Po djema nuk diju në sen, sen nuk diju në përket qatë të ndohë, hej, sen. Dhe fe mu e lak. Qysh me qitë? Dhe e flag. Qa holi kive motora? Flag, kështë të vërë, flag dhe. A me i përmeni motora në? Pok, pok, dhe vetë da. Hajde adonis, hajde adonis, hajde adonis. O sajde. E motës lak, shere motës, ha? Po. Tani? Po e bunë, sa? Ja, së është t'i lakë, t'jo. Mitë, a më shurë nati? Po e si plohë, do. Ja, ja, qërë etash. A peshe. Nalë lakë për pritirë? Po, në Tereza, po. Qatë, qatë. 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 Hajde, shkoj pari tjetë. Jo, jo, mi se... Se... Shkoj për lagë ozje se s'ka lagë, në ka. Se... Ponga. Ponga, se po, për kasë për një... Ejte, me mos, hajde qak qëtë me mos të hajde. Sope, Në mu e kodë t'i bua? Qysh, sa pe ma mbet e nartë përme që më një rrët? Në, që përme. Po në ardzu është për t'hadreqi. Lek, vëzde një pari për lek? A po ndjek mu e unë të qëjtë një vetë për? Po e fki dej. Ki të si ka patja? Dej, dej, e shpi, në bua. Jo, qatë një shtarë se të mbo live stream shumë. Ku e në ta persona? Qa drejtimin që anaj nëmën e djallë. Po mitët... Ti buja. Lek, hajde ve lek se je kam i mërë meth lek. Qysh jam unë qëtasht i kuku. Po ka dalë opa. Qysh du t'ja fushelim lek? Me x o e që, e. Kujtë t'i buz lek, kujtë, x e. Hajde. Së ka bën, së ka bën. X e dhe x që. Së ka bën lek. Maja x-in. Së ka bënë? Edhe e. Së ka bënë? Së ka bënë, jo. Lek, së ka bëshë më të e. Kushtë ka ma Adonisin që të bënë? A, jo, x më fnish më të dhërë. Adonis? Hajde. X më fnish më të dhërë. Afro, të ti buja. Fred, Fred. Ti prez, bëni. Së ka bënë x më fnish më të dhërë. Pa, po. Fred, Fred, masë më të dhërë. Hajde, lek. Në nëzë. Në fund veç vetë, fort e dyshen për më do për. Kujtë të përonit? Ja, ja, ja! Ja, të gjamon këtë, e, ikë!
O, zët, që është të stërcu mizën, ej? Kujte mizën sa ka vut, man. Që e ti sa që trompa? Më dami, ku pëtë mbelja ku? U që në kom? What? O, Elksi! Danë këshirë majnë i libe! Shumë falim dhejtë, bruta! Hajde, Hore, padrë, bre. Me qa shtu jirë, ba. Shëgji nëmri me e, të e, të e. Aksës kom, njerë. Kuuu. Se t'ingë. Ok, minqë. E hun që s'kam? Unë i t'ikëm. Allah i për t'i se t'i. Se nëjse miq, Allah i për t'anim. Një bekom miq, që shë apaj. Që s'kam miq, ne pi jo t'e. Ta shtë japë mija që t'vajnë. Një? Ha një vizani në gëzëm. Ljak. E dhe t'i bu ljak. Që mu? E ku t'i përruni? Lav, Leonore kam e ta. Gjigi ljak. Mhm. Pardon, dhe usë kërë t'i shkaj akstra. Që është të lektorejnë? Kamet në anje. Pa, pedi, pedi. Pedi, pedi. Pa, cilësh mu... Pedi, pedi, pedi. Lek, ti edin situatën, lek. Ti edin që e në hatim, lek. Ti edin... Uho, kata ljo, pa. Ti edin mizë një mëzullum qorë këtë për mi veti du. Ua, mizë pa të mojnë kom të shi, o kata ljo. Ku përkeq? Pa, mizë nuk mirën kusa të da për në mëtë. Kësh? Jo kalcej njërë i shqip. Në maskë, da. Qa shërë? Kumë një të ndërë? Shku. Kësh erë meri këtë? Trojët pytja. Vetë, erë të gjyë. Sa njërë, mi vrra kejtë. Ska më kalashtë. Qëto me këtë zyshë? Êshtë 3 metrë rallë. Aha, kjo mi shpi kom të buka. Që të kokon rruga se ti ma pusht. Pallaj miq. Apo ti gjo ku po shkuaj ma joa. Ty ben e di ku jem të shku vish hajt. O padrë, sa ho kjo i jote? O, diska, sësht. Smut pe lufta, ja? Ja, ka në hot diska, ka në hot diska. Po të që vë puna diska vërra. Diska sësht në Terezio ka thot. A që janë ato jenë të poshta? Miq kënjë. I bënë e di s'jo ka bot. Hajt, a që janë? Ti pun hajt. Po atë nës? Si helikopterin. Kështë të sofra po, si di që shkena më nëqë. Ma mirë për rrimë kom bre bura sës. Ejës, për në nëzoshin të mëllinë, veç këtë një një pashtu, hop! Ejës, për dalë anej! Ejës, për dalë anej! Ejës, për dalë anej! Ku është e dërisë? Ajde, së mjënës! Ku është? Ok, ok. Veç të zgan miqë të folë për këmë. Ku të dënes? Ku të dënes? Po një gjëmë, që po dënes? Po një me ta, kalëzaj që e... A dënes? Qa puna? Po shëve që keme qele? I kujna, i kajtë oke. A pa veç aksjena të famigës? A pa veç t'i bu? Veç t'i bu? A pa edhe s'pak? T'i buja i ka mor familjar të ti, dhe Perroni ka mor familjar të ti. E do t'mi helikoptera në? E unë jem lak me pak. Qo lak? Qo e bat e lak? Laka s'ki mor sa tjetë laka? Jo, më qoj.
money with him. A zulia ka? Ja. Na, të jone lep. Një ka e ka njerëta? Oh! Që shu komre me bo grin? Opa. A për një që vëllët? Për një na? Ja. Vëllët, nuk jem fajn nëse kam buk të aflonë. Shkë e ki bu dollu me 4 helikoptera orët. O. Përshëndetje. Përshëndetje, rrush. Shë. A pje, lek, lek. A pje, po a gjithë lish pak shet automat? Da. Vi ste shoq fort se pas kum pas kur në një. Unë jam shumë të vë. Unë nuk po ta jap. Ja, një jam diçka tjetër këtë la kësë. O, e kanë zgjuar do. Le jam një zë pak. Ej, aki, aki kësi gogla bre? Shuma? E gogla, ki me mizën. Po ti gjori një. Po ta di s'ka ullë. Kur s'ka? A ti pjuma? Mirë është pjuma. Sa? Unë e mi gjallë një... Ka da le, hej, otë të zotis. Së njëm shuri për një gërën, po është. Në fatë. Hej. Unë një e marrë me vejti ta kompa. Zarë e paska. Po t'i është pjuma. Kështë pjuma. Hajde. A s'ma dhe pjuma, ha? Hajde. S'ki pjuma në ta, ha? Padro. Hajde. Hajde lak. Hadere. Mere na i këm pik grupit të në dhe shumë asë. Ti kime marrë një njëri, kur të marrë me ty aty në lomë. Oke. Mere shto, Rosh, hadë shto. Shka. Mere shtë të në tokë të lashtë të që. Erda, erda, mi që erda. Hajde, mere një tonin në vina. Qe, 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 me shto, qe. Qe një është jutin. Që ke përpohë. Që ke me shtë të pëzanë. Opa. U ka dal një bash. A e ndihë që ato u bua Allah e ma thef qafen. Olek. Deka. Dibuja ka orë për kalosh a njët. Ma dheja, lak, se që këtë dibuja, a pa ta bura të njësë do. Papa, dhe me bolja krëbë dhe dhe me isë më bëllë të në ti bashkë. A. Ma shumë dhe dibuja ka më në vështë. Fol. Djema. 2000 watching, 2000 lajka, hajde, në spritoni. Hajde ma, që kanë bregullë është. Vinje pa s'pana shtetën a i Luan. Nësë nga dënaj sa marrë mozë për të qapur. Vërë ma sultani. Qërek, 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 sa në farë. Qapat o lanë. A thaj, këmë në që kam një fatë me një pejt. E din. Kam vazër paske lanë. E këm pas të pejt në fatë, mi zdi sa e manë me. Mi që pas të pejtë të të. Kur? O kjo një të përri. Sjerë ka kënë të. Kodrë dhe. Iqë për qasi pejle koll isha po. Qërë ti bu pët njoftoj me këtë nipin tem. Zuber e s'kon. E s'kon atjetë. Pa mi që gjëresh. Kjo është ma i vogli jasharve. Që kjo Zuber bore e jasharve. Para pa ka për salonin në po ndo për. Sugari, sugari. Kjo është sugari jënë. Do të gjaj sjallë që më është miqë, më kërra me pas pak ma petë me ta. Po, po, veç qërë që qëfar zoni ka sa ta mëllë. Pa? Zubejr, apo më gjënë. Ta zonin. Për mashallah. Kjo vlov jem. Për mashallah, ku ka për mashallah. Apo zëhet? Gjalli Gjaferit. Do me thonë e qimja e fundit e Gjaferit a kjo. Ja paska qëllu miqë. Ja paska vlejt.
Loka. Shkojnë që adventure të tëmë. Hajde, shkojnë alë është miqë, hajde. Vesh ta gjejna daljen. Jure është miqë. Sko ke kur ma t'i kohë klejnë, apë ndokë t'i pas ke harrullt. Vane me. Oh. Po për plëm, mas si për sani, bre. Da, këtë e mund ka në një e lak? Pa ilë, pa ilë. Po fal. O, navigator. Po atë në qim. Da, këtë e kanë vë ka një, për shunë të... Që shë ka të shë? Këtë kam më ka njëri, kështë kam më asë njëri, kështë. Hajde, hajde navigator. Së më në këtë familje të, së më në këtë familje. Këtë vëdoni, që vëdon. Hajde, po, hajde, hajde. Se leve në mizë. Lakna, përdo këtë takës për t'jem, asë ka po shkojmë. Lakë e në angullësë. Se përdo? Një, më është një angullësë. Qëka arro? Mizë, përka dhe këtë një patë amë n Qabu me mesen. Po mdoke diska ka mu bolet. Qore, piqa ty cënëm. Zagra. Opa. Po kolesh i të falë. Vesh, vesh të vesh të da. Mi qabu me mesen. Mesa, shkaj me së dhjën zlitër. Unë me motor. Unë me a? A dhe në kom pos dhe pun zlitër në studiu, për më vilash në zhë. Nese, në... Ha? Qfalë. Ishala i krymë në të studime, ishala, së vëllaj qike e mirë është. Vëllaj, qike e mirë është ajo mesa. Përshka zvinë. Dhe njerë, që thë bëste? Përshka zvinë. Kësh? Që që ajo mesa. Mua jo e që kur gjo. E, jo, pa vlok. Ej. Musa ka dar për jesë në mbesja. Vëllaj. Ka qësë ormën pa ure. Që e sa miqë që kam su miqëa. Erdëm miqë, erdëm. Jo më kur që së më vinë mesa, bës. Kur që së më vinë mesa, ta më puna. Qatim duhet me... Me kontrolu situatën, a vetën. Shëndetje, bosi. Qa më duhet me? Që sa vinë, a? Ajde që ka vëshpa. Qa të bomër burshtu se që më kam marrë vesh njëherë? E kam një pyytje. A, e din të qatë qënë? E kam një pyytje. Hajde. Kapeq. Kapeq qim nonën burse metëm. E qa ka pojtë se nuk jo me ndje një di shka vëne. Për pajtimi në gata po. Qar pajtimi? Filmiq. Qa një qëtu. Qa të ardhjo. Lak, lak, që është të lak, hadë është të lak. Që lak, që lak, që atje. Që është të lak. Ha? Ka në shumë në më ratë. Kam tute që ke përë të kam tute që. Hadë lak se... Lak, që të pedi se të rëzikë shë përë. Që e ka të gjenë u tijen? Që e ka bërë të vazhni. Ua, sve... Kaj janë brejnë, qa më kam shtirë. Mere, mere batin, dje me, hajde merem një. Une, që jam të ardhë, të ardhë me motor, atë. Do li ashtë, zikë. Veç këtan, ikme. Kalli borrej, thash. Se të shpejt e kom. U ka dhoma ne, sotë një. Lek, diçka të u ponsht të lek. Fejlem është këj kështë pëdi me dalek. Nësë ngu të ej, mas jëm. Jo, në, me këtë jëm. Që. Si nga ka? Lurën. Lek, lek, i nga pojmë një dikon qëtë dhe t'ikim, na. Ha. Kuj e lek? Qe? Nalë? Pol! Lek, lek, i nga pojmë një qëtë t'ikim. Po, po. Okay.
O kadar da ne oldu? Ne? Madrid'e kalar ne? Madrid'e bak işte. Gangster stili. Gangster of life. Ya mesela hey, mesela kamera kullanmayacak mı hemen? But the open field. Oh, bomba falan aldı şu tak. Şöyle aksın abi. Şöyle daha da. Leon. Mij memgumu çünkü ben aş sadur me fol. Çeyt koka primas pana raka. Şimdi ne yapacak bu yoga tu? Oh fuck. Allah rumma. Ne yapacak bu sabah ne yapacak? Çayını topladı mı anlat? Kuşar kuşar ne mi anlat? Oh. Sayt. Mizo, a pun me ditë në që është tek se qka? Po ta është ta veç darë kë padrë erdhë, ti buja erdhë. Ti shka sa të buja erdhë? Ti shka lak? Të bajtoni në mikrofon. Po? Sa ju tha, që nëjë tha bajtoni ju tha? Kë joga të bua. Lak në atë bajtuam, po dhe jo prishim i vrajmë besë, e ka kopten? A, pja prishim i bejtë të shka. Po. Hajt. E lejzën e një qëto. Dejt nga i mua bet. Në në flasë që pinë duan. Ti djallë, a je liderin e gengit. Kysh? Kjo është me mu. A je liderin e gengit. Kuj, lideri ju të ripër para ti për masë. Lideri. Ti bua, ma qëtë një cigarës? Hajde e kohë, Adonis. Hajde këto, hajde. Ti cigare për përë të qëllës. Atë këm një. E që shtë mi gjallaj? E la më abetin për qatë djallin që kishë bo trazira e që pa dritan mi dran. Una ta e zuna me një qesh. Pa? E janë zera dë lafe. Aj nuk ish djallimi, aj kishë një veç e bo trazira në për qytet. Mi kalzaj shumë sene, po së po du mi qitë. Të në shesh se ta na prishës shumë dës lëki, dës qyrtojnë jaranija. Shështë. Po shështënija prishët, po qështën e juve. Qyshpja bojnë atash. Qyshpe dërprejni këtë hasmija, këtë dushman lëka. Mu vesh parë janë pajtën. Shërë mi që kanë thonë. Jak, mësë përgjësile. Rritësh, mësën, hec, shkan, ketë për parë i për miqë. S'ken arsye tjera, miqën për t'kallëzaj. Qërë, mu paskon puna, hajde. Paskon këse të mive, thët njere, i pështën të qysh. A mu valabe miqë me t'arët e ku shpijin të tre helikoptera. Me të sigë nga për shpe, për ku gje hec, bjef t'yra e keqe miqë. Për t'kallëzaj. Për këtë du t'me pësu dikosh. Qërë, miqë. Se ta është e onë për kuptet që ka bo, dhe ka bo atë farpun e kejt dritone. Unë për di. A që pa ta emë nëjë farë kikirike, që i ka shtia së mëri. Po mi gjënë pa djenin, në atë kuptimin tënë, dhe pa o nalje me pleçnue, si jo më në gutë ku gja me bo. Ja, këpëtovë në. Kënë janë shpjas ku gja. Një shpjas. Gushu gutë, letë e pësën. Nuk kom qa boj mi gjënë për t'kallëzaj. Mu mja njësa lovet më vina për vesh, me dollon me veprun veç mu mjët me se celin. Unë asë me vlasnit, me sënë rrë që është do të mjanis me lovet, grovet, këtyne. Dhe dhe fartë mirë miqë. Kom përri 2-3 dit, s'kom bo kur gjë, të marrë me pleçnu në këtë farë veni këto. Farim dhe e biti që nga ke pru në këtë farë bukurje natyrore. Miqë këto veç, porja i non hesopet. Edhe hotri atë sënë se kësha përës dhejtë e paret. Që është të dhune njëjtë. Veç hotri uve që nga keni pru këtu. Po tash me kohë kem të lashe na. Në të të në këtë po ajë gara që ka punë në këtë. 5 milion. Ka? 5 milion i qëtë kë, edhe ja falim gjakën. 5 milion qëka? Desh centa, desh euro, desh qëka të ushë që ma binë mu në fund vlerën e 5 milion euro. Për ndryshe, te mu paqë të këtë. Dhe këtu jenë vesh dy arsye. Në një, në nëshmemi familjes, kjo arë më ke cilë ma të farë
trotineta na për ajer. Në një, edhe në ndër që grupuna të natët në posë kujtis, që ka që? Se një maj vogë. Edhe kjo... A të bërë arrej. Kjo ka mujtë mullo me Jack. Po hatë i migje se kom qëtë su gjendjen. Edhe kjo është veç pësën për ty. Se që kjo nej qëto, për shef nina qëto një 13-14 burra. Burra. Me sa e dirë, të tash, aja në asjen se di. Po... Që kjo shkejpë dhe laf, e morin vesh familje tjera. E me di që se pun hajkore. Se nuk është asë familja e para se dyta që më notë me pokë se... Ama, përmi vit! Jo, unë e ka malë të vit! Si fanë dhe në nëshmime në kanë bërë prajgore, pa ta nuk e din që kam punë keqë. Pa të në të njës! Në pja sharve, në ndë familje e madhe. Po, pa. Ita e forti shkonë. Më s'falek. Ta kom kalzu në ty story, në kreti, kom kalzu sende që shën shku. Këto e ke majt në kogja, kogja gatë ke majtët, e ka kuptën? Me 50 milion dhe ke fshi bëthën. Kjo e din fërtë mishë e ka bova ki këtina. Edhe... Ani, ajo është shumë e vërtet, po ty porës tjemë. Një gëmë, unë e kësha mujtë edhe halame vazhdu. Po hatë rëtë, hatë rëtë i mashtu mu pajtu. E ku shta pajtën, qëtu është veçparja? Ja, më dherë ko e jashtë. I qitë një 5 milion, okej, i qitë një 5 milion, pajtuëm. Ska pare, s'pajtuëm. Ti s'pëtu më 5.000 me mu, po 5 milion pëllim. Nga mira pa të patë, qërë. Nikom, nikom. Ti do të më mjerë 5 milion mu, po më folin me ty. Mu nuk më duesh, të sen. Por më pajtuën me ty. E ka kopten? As të valoj mu sen. E, okej. A i du kopten du që nga hatri migjes po pajtuën, jo? Unë e hatri migjes që marrë tu. Hatri migjes jenë që su gjokrat. Hatri parës vazhdojnë biznisi me ple pluma që shdo koftë, ose me pas një aje që shi. Të jënë dy hatra, po i pare o maj mjes e i pare nga ka që su gjokin, si që të nështë a i shumë konë minës një vetë. E shumë konë vesh nga të full, edhe të ja të ngushtu një tjetërin për një humbër. Sigur që ka ndodhë shumë e familje këto. Padrë nuk e di sa i djeni, qëtu kanë përgu shumë familje, po më fëndë dhe më thonë kanë marë shtukje nga qytete, se këna njek derin temel. Dhe më thonë derin temel e kom njek. Me këtë me përgu, me ju va? Ran, apo më dëgjan, tash, a ko mundësi me spikutit qësh ka ndodhë, qësh ka arë puna me shku deri te ti buja me helikoptera. Se ju edhe ma herët kështë shku këta, që të të ndohet. A i kini kështë shku. Qaj drejtoni, qaj drejtoni, drejtoni dhe ka morë që këti buja peng. Edhe më ka thonë, i niva të full me padrën, dhe më thonë një ka dojnë më të morë peng, diska që shto, i më kënë besë në këti ju në. Diska që shto, edhe më tha, tha jëmë peng, tha të ti buja. Në bëdin. Po shumë. Edhe këtë më thonë, të nisha këto të full. Këtë thë i këthu i roni që t'i pjenë 500.000 euro. A ne i t'nej, dasë me më shumë mu. A enti, a enti në smeri me një geng që t'ka thoni pici më t'i shka? Edhe ti e hiq ashtu në smeri, mësëm shti më full. Una? Jo, jo, falërisht. Ju, ju, qka t'kish? Po, një farë bujarë kriminelli. Or ty t'i shka t'ka thonë, jëmë të ndëgju për dëtë fajnë. A i ka posë këtë sakta, o bës? A i ka posë këtë sakta, a i ka posë, a jo bës? E që kjo në kështë sakta? A di shka është? Ja, sështë sakta. Absolut sështë sakta, po dhe t'vetjim të t'vashë sështë. T'kallzova në miqë, kush mirët me lafet grave, pëm pjesë që aty. Një, edhe dyta me lafet grave nuk më më ardhë, e me shku me shti fjallë me një familje. Parë me full me njerës, më më ledhë burë, atë se burë që jo burë vjen full. Bënja një bam për një gjysore që tina. Ka pata i me helikoptera. E dyta, edhe treta ta është që kjo kresore, se përmen shpeshe ke morë peng, ke morë peng. Miq, me orë me ta drejtu edit, asë një mërë njëri. Ka pështu që ka nejtë vesi peng. Se me ta drejtu morë miqë, a tonë, me unë jem të funi se ka miqën ata asë se kom re. Asi këm bërë kërgjave që këm shtim pëdrëm e këm thëmë pëse ti me a drejtu vlavit e maltijen. Mi gjo pa kërën me të orën shpeton dhe me të drejtu altijen vlavit e maltijen. E dhe vetë që kështë bërë për Edin e Ullonin. Që ju kështë bërë për ta që i ki. Roni, ti a drejtonin dhe më thonë sajnje. Asë në gjë, shushu. Vecë atë dhe të këmë. A këmë. I të helpje shpa në gjyre ka përshkë. Kjo është gabi mirët se ti s'ka desh një besu minera t'i bërë. Po anë i dhe, unë e që, unë e për qita, më i mi kërku folja, apetën. Po, porët le t'i harroj. Shumë e t'ishtë. Tashti s'harrojnë sanat. Kër ka hi ka qfallë. A i e sigur që s'ta kam vjetë helikopterin edhe pak marët.
A? Sunt si foarte usel de signai. A, e sigur ce sta ca invie lapet? Po. Jo, e nxojn me qiro. Për arsye usel që tu nalt. Qa si njyret njejt. Po. Për arsye që i ka njët përrejta që i rrura. Për arsye që i rrura, ma leo të njët. Se jo... Po s'kolli dhe ty... Kur gjen me migjen te je i sigur. Të më thonë kur gjen me migjen te je i sigur. Ty në best frame of nuk jo ti jet, apo po pëtën. Se këta e prejnë besë dhe migjen. Asë më brejna migjen. A e thot i tash ti jam veç vet, jam veç vet. Qa bu që mi ndro lofet. Qysh me të besu më tash për lofet tjera. Qysh? Ke marrë ta pjesëtarët e do, kështu që... Normal, unë i ko marrë, unë i ko marrë nërsi migjes, migja, migj. Atë kom thonë sa veta marrë dhe më ke thonë hajde kejt familja. Po, po, qashtu është. Migja më ka thonë hajde kejt. Mu asë një jemi nuk është i më shep. Kush janë jetë qëtu? E dhe në migjes i kom thonë që si janë vetë. Unë e fulli... A mu na i ra këtu? Ja, dejta është vetë tha është, a jenë këto fjallë burë me ndru lofet. Unë e kom thonë vi me shpinte. Komplet edhe kejt qëtu qaj ki janë qëta. Ja, ka rëtë leju knoze lak. A me jo me thonë jam vetë e këna mi post 30 ma zëjtë. Epse nuk ona e farë problemi për mu, veç nësë kom që mi do lofesh. Gjus bro, me një helikopter 30 vetë, a? A po, me një helikopter 30, a po? A veç një ku ka? Jo, po si pas te, me një helikopter 30 vetë, a po? A veç një ku ka? A veç lafe thash, ta shti që u prejke së kom pajbo. Veç e shkolla kajtë. Ka dzova miq. Të ka një puna fell. Të sa për shohone, të kjen ardhë në bajgare. Aloj, na menu me folë si burrat, po... Jo, shumë normal, si burrat jem të folë, 5 milion nuk keni mi morë dhe shnet. Qysh bëhë, në ndasë që të shkojmë shpe edhe... Shnet, shnet. Ta është një pyjtje për këtë t'i bunë dhe padrën, nëse kësë sjavja që të porët, që pe kërkën ju që ju ka prejkë, bak... Dë më ojë sja falë dhe gjokina. Ja, absolut. Isë që po thamë. Kë duhet me di që shumë shpejt ka mu shduk në total. Ta shkësa është i furt, kë e din. Migjën kam të që puna. Ti e di fort mirë migjë për më të karami, po dhe do që i kom pas. Edhe e din kur ndimën tonë dhe se kom tjera, pëse mi tjertë të dhët, ata tjertë ikim. E di ti fort mirë migjë, se s'pë du mu qelë para burav. Migjë e di që ajo ka ndullë familje tjera, s'pë du mu bo kjo tjetra. Edhe atri jatë, nërse teje, e dete as do nuk qaj. Lek, unë zhuk veshoj këtë bush. Miq, kanalizima, kanë veqe. Ka rraja nështë lek, këj bolik zhjetë, s'ku këtë me dhëndur nëjtë, dhe bëdhët sa familje këra. Unë e hodhë dhe dorsa me prime pare, 5 milion nërë në poshko gjësë me 50 milion për i fshin njërë dhëtë. Lek, sërdo më se moral. Me lafe që akum niso në, me nëzëpi baj. Le ti bojnë, le ti binë, si bjen, u la hajtë. Do më thonë tash kjo rruni është në konflikt me dy familje, me familjen të unë dhe padrës a bon. Po. Alloj, rrën pun të ke që pas gen. Rrën, a i dhe pas fujat në që se... Alloj, dhe një përsh. Në që se nuk pajto është me këta. E ta është midj nga ka shumë midj. Jo, pasujat, po minej pasujat për vëndës, për që për një esen. Po, po, beti, beti. E me qka gjumë ti? Po, ja bëjë në një qështë. Ajde me qka, po mje gjuna dhe merë pali dhe burë se... Po ta me thirë la të vlonë tjetër, si vlo e kom gjohë këtë do në zëmë, po ta s'fyim me pas punë këtë aja, ja bëdën. Dina këtë gjatë në gushtë, mi pas ruporët o gëtë, qa problem valoj. Po nej sa petë ta di në burë se, koja pëllonë. Qysh do një? Po, ta di që... Unë e kështi arpije... Po, pas ka mu fshio s'folti, pas ka mu lo me gjakë. E gjokë i kujtë është, ta është fedim. Sa pëmoj me vrejtë, nga ka pëqyja jo shëtitja me anije. Ekskursioni. Ekskursioni nga ka pëqyja fort, ju falenderoj shumë. Ky dosti me syza i paska tri copa. Isho Allah më një manë. Unë me këto koqa fort i kom punt. Edhe me do tjerë, në tja majtë këtina për 5 milion, me majtë kështë qytetin mi kry, atër halal i kurtë. Ta shkëdin. Jo për 5, për as 10 dolarës t'i jam t'i. Kërëj, mora vesh unë, mora vesh. Sa ma zi për mëllimët me investu në ta? Miq. Se kështan të qefini me ble, kukuma, cera më dhe në rrëve me dhe. Në valoj, unë e që pa e vetë agrune në pjohë, i zë jo po, zë t'i qarën. Faleminis. Dhe me thonë, nuk po pajtosh mu. Unë isha pajtu. Ata mbrojnë. Qofse këta pajtohen me mu. E porë se që arrojnë.
Dhe me thonë këta e kalzun një kusht, apo? Po 5 milion tash, nuk po thonë me një herë. Po. Ko vakt një orë. Ja, ja, hisis. Tash një me një do të me shku. Edhe ti kalzaj një kusht. Më në 10 milion. Për çka dhe? Jo, do me thonë, jo, me pare, me sentjet. Nas tu kena, nas tu kena sil ty me helikoptera. Ko, ko, e. Te ja e barët, këta dhe me thonë me dhonë besën që tu, që nuk prekin, apë din. Jo, më remi si situt në këpujtë. Qëre, mu pëm vje keqë, kërë për diri, so... A din, qka miq, është puna që së nevoja, pse një e para, për kupten? Jo, jo, pse u po nevoja mu si me helikopterë? I nëmë të zbjën, për shefi. Ajdi, që kanë bo Amerikantë. A, na për shefi, miq. A, miqa janë. O, miqa agranë. Dë të njën humbi, edhe t'i buja, edhe roni për Amerikanëve. Ta shu dy nëse zini me zveti. Ata veç vinë, një ka një, ju e likvidojnë që thojnë. A, që ashtu sajtë? Po, ne kam në një mund po ma një analizë kam në. Për diri sa roni i ka sul mu këta me helikoptera e mesane, loj, kësë do me pas kështë. Unë se kom sul mu kërka me helikoptera. Unë e përfolli për veti, më mordhë mu të shpija dikosh me helikopteru në barët të njeki. A s'bën më silë përshamë në mirë, a ka shpija jo të me helikoptera përshamë? Aaaa, me ardhë, me darësi, a dit e veç ullën a e kena 3 milion? Po, po, një përveç pak, më si me regjim kamionu. Për një orë, që e thaë, ti e si jo, po, nuk o ka në helikopteri vjetë. Je, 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 E kje zakon me ndrush të firë? Tash se tje ako zakon me nejt mi kullim? Një zarru për jesh. A, mi kalu vesh? Loj, po bjen dhe nga dollim. A, vizh? Nga kem vak. A, padrë në qapunet? Padrë në ty kapun, ja, ja, ja. Një zarru. Kushtin e ti bujës, apo? Gjëtë. Tjera një. Nuk pajtosh, apo? E shpak se. Loj, loj. Masë e kem njës në këtë farë punë, hajde flosën dy syve shpak me na folë të zë nga i cigori u përë. Kodër, kodër. I të nësani njëqë. A granë? Kodër më makicë veshën, a. A granë po, ja. Qërë me qak, a më. E këpje e vetë punë të mënë. Ua, fa. Qërë vesh pak se nuk është këtë këtë është të e këshu streami. Ja, e lëkë nga. Folë. Qysh? Jo, pëse ti? Ti i blov jam. Ju një vlazit dhe mi, pëse në ju lov juve me këshur? Kjo e vlem? Oma e ajde ka jetë, atë më shtenë. Së këtë që gjunë? Ka gjunë, ka gjunë! Ka gjunë! Ka gjunë, përso po më roha ki më bo atë. Rëka në gjunë? O, lini prej shkë një onë mërën, odjam. Atë nësë. Kërë ka gjumë? Në, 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 Aki pju më posh, zotëm. Pse pa dhvim? Po vim të vrra që padrëm. Rën, që s'ja palon që aty rënit, kur gja s'ki vohë. Jo, vishë qishka këtë nga përmi e kërsas, mani. Ata, klejës me luftën dardë da qobo. Jo, vishë pak se më të full me këtë atë gengut. Më zbëni në i sen. Ja, jo, në. Jo, më së ndohë këgja pion. Jo, se unë i kom vëtë 15 veti kom qëtu. Po, po, në podcastin hall. Falem me Mija, sa më shël goja. Çfarë tu nal? Ma Mija dhe sa vjen sa këtë. Çfarë rrugën? Çfarë rrugën Mija? Po, prit vetë fak. Po, po, dhe ma falni po ne. E sotit kam u bë mu ti. Po eks çoran. Ti do të bëjë më dha agrore edhe po më do gjen kësaj fat punë veç baruti vjen vjen. Miqë nuk e di sa e njëte miqë, se onës përdu më përzi farë dhe qa e njëte miqë. Qëtë të pytin lafë, zinat në ranë. Onë e hotë një ujëm të e nërë, se onë e pëtë kalëzëj që e kësha ka për zhak, e kësha ngrej fugat e plokavi kësha ikë me të. Jo, kjo ondil, kjo ondil. Shumë do plokat rejë, sa dhe kanë virtu. Unë me dy pytje, a bona dy të zaranë. Dhe tarë, dhe tarë, që shikam, që to me t
A kryu migja e tre. Po, qëta është dhe bre sa grunin edhe ju dhe une tre dhe qka dhe ju pofte miran. Shuj, shuj se jam të ujë i... Me një fjallë përhet i rrët zëti. Pas ka mu në rrëmë atë gjusore. Na që kitë si një lajmë. A e një knena nese se përmdo këtë kanis më të rrësët. Dhe të po bashkë sot i kiti e sot i komun. Po sa komun e... E dhe nukët jam zy, është bis, pina... Ha? E një buvish një sen. Vish, gjema dorë mërë. E dhe përmën kaloshit, hish mu se lënë një rrën të shpia këshë një televizor. Sot të kërëm e fjetë në fabrikë. Problem, problem kërëm e fjetë sot, ka 2 trambicova ku mi bu, mojnë me. O kry. A je, a Padro, a je mi bu familjet bashkë me shku me bu problem. Problem, nesër, kismet, qka nuk i him karate. Po, po, po. Qka nuk i him karate, unë e mo me ty nuk bashkëpunej. Pa sharap, me më do mi prish pun të, vartjet më si të zonë bez. Më si prish sa pun me ty, më këtu ej, zëtë me. Pabre, ej. Po i shumë të zonë. 20 veta kemi mu bo, 40. Krejt bashk kemi me shkuve që kemi arrëthu shpin. Se të oba janë të mrujtë, të këta pun pikën për nështë. Në kala asha. A mujna mi akoll shpin? Qysh? A me qësha. Po mi do pjumani. Ja kallë, mi kallë për shumë. Tibu, ish do pjumani. Tibu, që është e nevojshë rrim të njëmojmë në aty për me maru pjuma. Vë, zot njim. Po që ata thasht tash mu bo një 3-4, jo 3-4 vejta, se shumë për një 10-12 vejta. E me bu shumë problem, e këshëm lënë të anotën aty, ma që në kishë përluve. Une vit një mëj. E ti shes me gjysë të shmi. Une vit një mëj, qëtashti. Rrësh me zënë e se. Po, po, është ashtë fillë, nuk mëjmo me dërvesh. O, që kuj kalku, hava, shko gjej zgjidhe në e kënë e zëtëra të arë, aman. Që bukë që, që bukë që një mërë? Ka thiri vlaun të më djetë, që ka me ongër që kofa. Ma brej, këta ko e ju atë një. A shko u apre takshmi Migja, shko fa të cëllane du me i. Migja për ju të ti... Sko marrë me buaj gorën e këto. Shëvina të arë gjuku. Pune kom pare, dita që kësha zonë mesën. Dhen, apo vazhdojnë ka qyteti. A i ke mas të pajtu gjatë se nuk mojt më pajtu. Ku me taj, pse po i ka jashtë të që është vënd gjatë të dola? Lavijem, sa i ti. Pa? Tha, mi avdhon ka një barut. Shka ndë një banit anë. Qfar baruti? Ta di shti bu, une s'përzina më në luft. Që keni me ba me zveti. Po, vish, mam. Nuk ka luft të miq, nuk ka luft miq këta. Lete komën, veç e mërë ashti kryet në thasa dhe kryet puna, nuk po lukë të mësani, në asko dhim, me bismillaj njëse. Ani tash të është më rujtë edhe ti se më të ashti e më të kryet. A e që Migjo se s'kom fërë dhe vaktë? Po po, a dhe e që Migjo. Për pos mës dy konve, vedete në fjetë jetër kanë. Migjo, vëlla ka një barët që të një shodin e cigërët. Kur din një pe i shodit, ja bo zëti qarën. Faleminirës. Veç pak një sekund, veç një sekund. Kusë një një të të helika. Ja, ja, më stani se nuk uzojnë me livrita ta se... Kolloj miq, pushka të pje boft, hajde për të një. A po këtheni me anija, me qka po këtheni tash? Me anija, hajde, që shkene arës është të... Mirë, veç pak, në mon ka shqem folje, a ka... A, to me nëjtë që ajo anija... Po miq, miq. Rën, hajde ti me mu. Po, miq. Po, i kam një 2-300 mjera me vete, a i mona me qiro dhe helikoptera, këtë jem qytet ma shvejt. Mizë, veç pak ta thëm një fjallë në sy shtynve. Ho të rët, se qytet gjallë për që tujt nuk ishin dollë, për t'kallë zaj. Ja, ja, ma ka të vëllë, ma ka të vëllë. Durt, durt, durt për nga drillën. Ves një sekund. Gjilicatën pak? Që? Hotri Migjës, se ju të gjohë për që të ujtë nuk ishë dojnë, a për të ujtë? Në qytet, qytet, që ka bëhët me ju me, a i naltetin. Okej. Mos po bëhët me ty ma për porët të menive. Hop, hop. Gjem, më se vazhda një e këtë falu ufte këtë po. Migjës më sjela, hej! Jo. Ralo, ran, u jala në. Ja, vlaçko, ja, vlaçko, nuk ban. Kisha pas që mësme pas pun me thmi, miq. Kur shalut. Shalut mësme pas pun me thmi. Hajde ne, shko. Lend, ku e keni në ndecen?
Nai, nai, nai. Pe mine s-a cel mai nimic, da? În extrem, cu tesem, stai așa. Merrem na Mexine që na rrin 24 orë në televizor. Me fëmijë zuma pas pun vallaj se ti s'di tani vetëm çojn për pefidor. O vizo fiu mami o ti bure. Ti bu, do fiu ma bat se veç rronin kom jau kshu, s'kem nevojë tjetër ej. O të kry me gi odan. Hajde tani. S'ka naft? Ja kapi kapi vranj sot ha. Ja ma lak s'kum kola, nuk më lak. Mish. A po, po shkojmë në anije, po shkojmë në anije, po shkojmë në anije. Po shkojmë në anije, shkojmë. Çona. Dakor. Po mish, u të kamë shoferin. Skona, skona, skona. Na, na, as bash na. Mish, domon. Mish, nisan mish. Ku shkrim domon nata, nuk ka ligje, a ka s'ka sensitet? Po se ajo çita të naftë çita. A musha? Nalë. Po pse komposti pa kontë. Hajde, hajde. Mish, a A prej shpun me t'i shti durt bashk. O, shti një më sta një cërë. Po, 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 mënej... A du në rol, a ka asen një qëtë? Ua, ka dal! Jo më lovin të lojnë për mas t'u t'na vërë. O, mi të... Një të egisht ka po se po ma gjunë t'uk. Ama jo, jo të shpia më shko njërë. Jo të shpia më shko njërë. Okej. Jo, a? Jo, jo, se... Te shta mja kollo dhe shpinë më rëbur? A, ta shkë... Aha, dhe me thonë... A, e në gjama asin... A, e ta e në gjama asin, mish, më stanin ty! La, po të e në ka... Mish... Epa! Unë ka dalë vrëse, i nuk të si e mish... Po shkëj për një mëjt i busë qatë... Qolla nuk... Pisa të një se... Kena më plak... Ama, hem... A, dhe lakë se morëna... E, në është të si jo se... E, durna, durna, durna... Kom najkojt në... Kur gjithë s'ka në storin që ti? Po, lujke këtë me këto gjishta... Qati? Eke, meke po shkojmë në një. Qati, une kom një ditë fort... A erdhëm që këneja ka? Pa jërë t'i vesti, san. Këta dje ma në rrinë even stream shumë. Ja, nuk dihesh. E ka këptani. E me këta nuk mund është mu merë, se këta bujnë stream snipe, qati. Këta... Anaj të shive nga më të shumë. Shtonë. Valaj naftoj zotin që të se përpanke me të shku. Të jera këtë shetë bon. Të në rrinë shumë stream, kështu që onë du me najt top stream. Du me more... Du me more këto... Ronin... Dhe me i shku të me t'i bun, edhe me bo mutin. Po, Allah me helikopter miq. Po, shumë shumë helikopter. Unë di me vozit o miq, a din që jim konë në ushtri. E di më ka thonë që den. E me e këtha po bëjshim stream snipe. Jo, kjoftuat me taljak. Se këta e në stream snipe 24 orë. Unë e erdha një shumë, edhe hypa ditë një vend, veç kër o merë njeri, që a erdha ti këto. Po, pe ti jama. E di, tjetër, e di, pides. Na e thamë që po vim edhe në kamerë. Shumë ishtë, shumë ishtë, shumë ishtë, shumë ishtë, shumë ishtë. Dardan, falim ndirit. Lak, shkobo. Mija, po bërë në shkë me helikopter, me shqiu pomin pinaq. Mi, mi e lak. E lak ti kryma që atë punë sonte. Po bërë lak sonte i ta. Padro, hajde. Më së pobot me shkë me helikopter atë anej, me helikopter atë mijës që i paskar. Po alë. Se, po ka zëj që ati që të përkipit e që Djerë gëmën, koqa. Qati, jaja, qati, një gëmë një krejt, une jëmë live stream për jurës 4. Ma ndihë, jëmë une me ato, të t'i buja oky. Jak, ma interesant për shkëm me... T'i buja dhe jëmë, okej. Qka? Ma interesant për thami shkëm me bëm live. Kanë me bën live, shto a? O lak, jem ljoll, pa kum kërset mu asht live as, po jem ljoll, lak se pej kadrëve. Jo e qati. Qati, nuk du me bo luftë sonë, të nesër kemi me bo luftë në qati, po përdu mi ju përkaldzu, se nuk pa jo kaldzu juve që ka bëj si live. Qati, falem ljoj që më kini këshur dhe qëtash, që kjo është të pi që jem, ku une bëj live stream qdo dit, me CSGO, nëse dëni me më një mu, me që tu ma bëni follow, edhe më një mani shumë. Se pak e më ljollë, më duhet një përshimi vogël,
edhe nese ku me dalë me bo vlogin me golf nish. Kështu që ju falenderoj krejtve, natën e mirë, mos u lodhni, kaloni shumë bukur, edhe ciao.